Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ndodhem në zyrën e ministrit të Brendshëm zotit Sandër Lesha dhe jam duke zhvilluar një intervistë me të si pjesë e emisionit Debatin Channel 1. Zoti Lesha, faleminderit që pranuat ftesën për intervistë dhe pjesë e emisionit Debatin Channel 1. Faleminderit juve. Mirëserdes. Faleminderit. Zoti ministër, në datën 16 mbushën 4 muaj që ju keni marrë zyrtarisht detyrën e ministrit të Brendshëm. A mund bëni një bilans të shkurtër, si kanë qenë këto 4 muaj, edhe pse në duke është një periudhë shumë e shkurtër, ajo ka qenë shumë intensive për dikasterin që ju drejtoni? Sigurisht, 4 muaj, po thuj se 4 muaj janë pak për të bërë bilansin, ose po të bërë bilansin do të nxjerrim konkluzionet të padobishme, do të thotë. Por gjithsesi, mund ju them që këto 4 muaj ka qenë 4 muaj mjaft intensiv, cilët më është dashur të merrem pothuajse me dy gjëra. E para, të vijojë procesi normal i funksionimit të ministrisë në kushtet e një situate politike të trazuar dhe të ngarkuar. Dhe së dyti, ka qenë në përpjekje për të ndërtuar një program afatgjatë për zhvillimin e punëve të brendshme në Shqipëri, zhvillimin e mëtejshëm të tyre. Pra, kemi ecur në dy linje: menaxhimi i gjendjes dhe i situatës, dhe e dyta, hapja një traseje për të ardhmen, e cila besoj që është bërë dhe është bërë mirë. Pak a shumë këto janë dy drejtimet, mbase do të kemi mundësi për të futur në detaje gjatë. Ka diskutim, janë 1001 probleme, nuk e di a do mjaftoj koha. Problemi më delikat në fakt gjatë këtyre 4 muajve ka qenë menaxhimi i protestave të opozitës. Vendi është përfshirë nga një numër shumë i madh protestash, edhe të mëdha qendrore, po edhe ato lokale në disa qytete. Zoti ministre, a jeni kënaqur me mënyrën se si policia e ka menaxhuar këto proteste? Sigurisht që puna ose fati i deshi që ta filloj punën duke u marrë me menaxhimin unë, duke menaxhuar një situatë siç e përmendët të ngarkuar dhe jo fort normale politike, e cila është karakterizuar edhe nga protesta të shumta, siç thatë ju, edhe në nivelin qendror, edhe në nivel lokal. Është jo tipike, në fakt, është jo tipike që një ministri i brendshëm ta harxhojë kohën e tij të madhe punës duke u marrë me një situatë të tillë, domethënë për arsye se protestat e kësaj natyre janë disi jo të zakonshme në Europën normale, në botën e Shqipërisë normale. Në Shqipëri, sigurisht Shqipëria, për fat keq, janë bërë zakonshme gjërat e pazakonshme. Megjithatë, duhet të them që strukturat e sigurisë, policisë dhe strukturat e tjera kanë përballuar me profesionalizëm dhe me përgjegjësi të lartë këtë fluks. Siç thash, protestash të pazakonshme në kuptimin që këto janë protesta të cilat drejtohen nga partitë politike, sepse protesta ka plot. Europa është adheu i protestave, si thuash, por përgjithsisht protestat janë instrumente të personave ose të grupimeve të papërfaqësuara. Protesta në fakt të qëllim ka të japi zë atij që nuk ka një zë. Por përgjithsisht partitë politike që janë parlament e kanë zërin e tyre dhe zakonisht nuk dalin në protest. Dhe këtu është ajo anomalia e madhe që është atipike për Europën, po tipike për Shqipërinë, që pikërisht ata që janë më të zëshmit, më të përfaqësuarit, dalin dhe lën platformën ku duhet të shprehen, pra lënë parlamentin dhe gjejnë rrugën si mënyrë për të shprehur. Dhe kjo e bën të vështirë menaxhimin për arsye se e kam thënë në një takim, besoj para ca kohësh me disa profesorë të europianë, që për policinë është disi e vështirë që po themi të përballet me ish-ministrin e brendshëm fizikisht në rrugë ose me ministrin e ardhshëm të brendshëm apo me kryeministrin e ardhshëm në kushte rruge. Kjo e bën atipike dhe jo normale këtë lloj. Megjithatë, duhet të them që strukturat e policisë, struktura të tjera e kanë përballuar me përgjegjshmëri dhe me profesionalizëm këtë situatë ose këto situata. Ky të paktën është vlerësimi im, por jo vetëm imi, është vlerësimi i qytetarëve në radhë të parë, sepse ata janë ata që vlerësojnë dhe duhet vlerësojnë punën dhe performancën e institucioneve të sigurisë, por po ashtu edhe i partnerëve tanë ndërkombëtar, të cilët po ashtu në mënyrë të njëzëshme e kanë mbështetur, e kanë përkrahur, e kanë përshëndetur performancën e strukturave të policisë në menaxhimin e këtyre situatave, siç thash, jo të zakonshme dhe jo tipike. Megjithatë, zoti ministër, opozita dhe një pjesë jo e vogël e politikanëve nuk mendojnë kështu.
Dhe pyetja e madhe që bën jo vetëm politikanët e opozitës, por edhe qytetarët e thjeshtë, edhe në media, është çfarë gazi lotësjellës është përdorur gjatë protestave? A mund të sqaroni qartë çfarë është ky gaz, pse u përdor, ku është blerë? Sepse kjo është pyetja ose ajo që kërkojnë më shumë shqiptarë të dinë, sepse edhe debati më i madh, jo vetëm politik, ka qenë pikërisht për atë që është përdorur si gaz lotësjellës gjatë protestave në Tiranë. Në fakt, kam thënë që në fillim të në ditë e parë që kam marrë detyrën që nuk kam ndërmend të bëm krye policisë së Shqipërisë, nuk kam ndërmend të merrem me çështjet e policisë. Po mund të bëni krye gjenerali në nivelin, profesional. Kështu që çështjet e mjeteve, mënyrave të operimit të policisë janë çështje të policisë. Sigurisht nuk mund të them vetëm kaq. Po, që policia e shtetit ka përdorur mjete të cilat janë të lishme, proporcionale. Policia e shtetit ka ndjekur një strategji shumë deeskaluese dhe shumë të tërhequr dhe të përmbajtur. Ajo që ne e kemi quajtur 110, pra një hap më mbrapa në kohë. Pra, mos reago ti i pari, por ler atë që ke përballë të reagojë i pari. Një shkallë më poshtë në nivelin e forcës. Pra, nëse ai përdor, po themi dy duar, ti përdor një dorë. Dhe tjetra 0 viktima nga menaxhimi i situatës. Edhe 1-0-0. Jo, 1-0. E 1-0. Një e para kushtet edhe një hap mbrapa në kohë. Një hap mbrapa në kohë. Dera atë ta bëj hapin e parë. E dyta, një shkallë më poshtë në nivelin e forcës. Një shkallë më poshtë, po, dhe 0 viktima. 0 viktima. Dhe këtë policia e shtetit e ka realizuar me sforcot madhe, por me përgjegjësi dhe profesionalizëm të lartë, nëse sa i përket çështjeve të po themi çështjeve të atë pyetjes tuaj që ka të bëjë me gazin, mund t'ju them vetëm kaq që policia e shtetit ka përdorur ato mjete të cilat i ka në inventarin e saj organik. Për fat të mirë, edhe ai inventar është krijuar gjatë ditëve kur ka qeverisur opozita, kështu që ata besoj që i dinë fort mirë edhe markat e gazit përdorur, edhe origjinën e blerjes. Jo, na i thuani këto kur janë blerë dhe çfarë gazi është? Janë blerë tani ministri i Brendshëm. Kto janë blerë? Kur janë blerë? Në vitin 2011. 2011, do të thotë kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Besoj që atëherë ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Jo, besoj, por po. Kjo është sigurt, pse e thoni me ironi, ka qenë. Ku janë blerë? Me ndjenin tim janë blerë në Izrael. Izrael. Nuk jam shumë i sigurt, po në Izrael. Besoj që vetëm në Izrael, po. Po sepse në vërtetë them nuk jam marrë me këto detaje, sepse nuk e refuzoj të futem në këto detaje teknike. Po mirë, sigur ata të kenë çmendur atje, të kenë marrë një gjë gabim në Izrael. Ministri i Brendshëm duhet të ndryhë. Por nuk është marrë asgjë gabim. Nuk kam asnjë indicie. Nuk ka bërë mirë qeveria e saj kohë që i ka blerë. Po këto janë standarde policore. Shpërndarja e turmave, menaxhimi i turmave, mund të bëhet me forcë fizike, po duhet të kesh më shumë policë sa turm. Që të përballosh një turm prej mira vetësh, në qoftë se ke një konfrontim të tillë, thjesht me forcë fizike besoj që nuk realizohet. Qartë. Dhe përdoret gazi. Dhe përdoren mjetet policore. Gjithë ato mjetet që përdoren për shpërdarjen paqësore të turmave. Sa u përdor për herë të parë, do të thonë pikërisht në këto protesta dhe a ka lëndë lëmuse luftarake aty hyni ushtarak, një ushtarak me karrierë të niveleve të larta apo të refuzoj këtë keq përdorim që vjen ose prej ignorancës ose prej keqdashjes. Lëndë helmuse luftarake Shqipëria nuk ka. Nuk ka. Nuk ka. Do themi shqiptarëve që edhe gjithë që Shqipëria lëndë helmuse luftarake nuk janë përdorur aty dhe nuk ka. Jo vetëm që s'e përdor, s'e mund të përdoren. Por nuk ka. Për arsye se Shqipëria është vendi i parë në botë i cili në mënyrë vullnetare ka hequr dorë nga përdorimi i lëndëve helmuse luftarake, të cilat janë shkatërruar në kuadrë të një programi të gjerë të 2003, mos ka bëj? Të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 2003-2004. Ka. Që filloi pra Shqipëria i ka hequr vullnetarisht. Pse u përdor ky gaz lotësjellës pikërisht në gazin? Gazi lotësjellës nuk është lëndë luftarake. Lëndët helmuse luftarake kanë qëllim ta vrasin kundërshtarin. Azgjësimin. Ndërsa lëndët që përdoren për shpërndarjen e turmave kanë për qëllim që të largojnë turmën nga një mjedis i caktuar ku nuk duhet jetë më për, në më kushte që vendoset shpërndarja ose një protest del jashtë ligjit. Në rastin tonë që flasim, pra që se flasim për këtë, kemi patur ushtrim dhune ndaj forcëve të policisë. Dhune jo proporcionale, dhune papranueshme, dhune me rrezik të lartë.
për policinë apo për institucionet kushtetuese, siç ishte rasti i kryeministrisë në protestën datës 16 shkurt, ku ju e keni parë vetë dhe gjithë bota ka parë që objekti u sulmua fizikisht me mjete të forta, me bomba Molotov e me mjete të rrezikshme, jo vetëm për objektin, por edhe për jetën e njerëzve. Dhe përdorimi i gazit lotësjellës besoj që e ndeshni në çdo protest të ngjashëm. Po Shqipëri është për herë të parë. Po fat mirësisht është për herë të parë, për arsye se fatkeqësisht Shqipëria nuk ka përdorur këto mjete kur ka qenë nevoja për shpërndar turmat, por ka përdorur mjete të tjera, ka përdorur plumbat. Po mirë, pra, si ka mundësi zot ministër në Shqipëri 2011-ën Partia Demokratike qeverisja asaj ka bler këtë gazin lotësjellës dhe nuk e përdori? Në Shqipëri protestat e ngjashme të zhvilluar në rrugët e Shqipërisë, në të kaluar në afër të saj, janë shpërdarë duke përdorur plumbat dhe janë mbyllur me gjak. Dhe ne du të jemi, unë për vete, policia shtetit, po dhe partnerët ta, të cilët e kanë vlerësuar maksimalisht përgjigjen e policisë shtetit, kanë qenë unison vlerësues për fakti që është përdor një mjet i cili nuk vret, por largon. Kjo është diferenca. Lënda helmuese vret, gazi lotësjellës largon. Dhe është përdorur pra ky mjet i cili thjesht largon njerëz nga një zonë ku nuk duhet të jenë, për arsye se kanë tekaluar një atribut ligjor. Po si bleu qeverisja e Partisë Demokratike, Ministria e Brendshme 2011-ën, kur ju e thatë u përdorën plumbat, dhe në fakt nuk përdorën gazin lotësjellës? I ka bler mbas 21 janar? Mbas 21 janar. Mbas 21 janar. Dhe nuk u përdori asnjëherë. Po nuk ka patur më asnjë arsye për t'i përdorur, se s'ka pas ndonjë protestë të dhunshme që ka tentuar kryeministrinë, mjediset e tjera me radhë. Të drejtën, mua më kujtohet që u sulmua KQZ në 2011 nga një grup deputetësh dhe mbështetës Partisë Demokratike, dhe gazi lotësjellës nuk është përdorur. Po deri në timin nuk ka patur sulme të dhunshme, nuk ka patur përdorim mjete shpordhme. Ku kujtohet Taulan Balla mbi policët aty, ajo skenë jo, nuk ishte balet. Jo, ka diçka që ai koncepti i përshkallëzimit do të thotë që të përdorësh mjetet e ngjashme me atë që të sulmon. Nëse ai sulmon me forcë fizike me dorë, do të mbrosh me dorë. Nëse sulmon me mjetet forta, do të përdorësh një mjet tjetër, ndoshta pak më proporcional, por në dielin time në sulmin ose në këtë që thoni ju në konfrontimet të KQZ-ja nuk ka patur përdorim as lëndësh djekse, pra shishës Molotov, as gurësh, as mjetës tjera të forta. Ishin muskujt e Taulan Balla, zotë minister, dhe dhe deputet dhe tjerë. Po, kurse diskutimin për muskujt e njërët apo tjetërit, po, unë po them që ne në datën 16 shkurt kemi patur përdorim shumë të tepruar të forcës, dhe e cila kulmoj në bombat Molotov, zjarë dhe mjetët tjera të forta, hekur, goditje, ju i keni parë, pëse ti përshkure kotë, se si përshkure do të më tepër. Zotë Ministër, më ka bërë përshtypje edhe nga formimi imu në shtarak, po edhe si gazetarë që jam marrë me çështjet e policisë dhe të sigurisë kombëtare, ishte një taktik e mirë organizuar mënyra se si funksionoi policia në protestën, edhe të kryeministria edhe të parlamenti. Do të thënë, deri në detaje, element që më bënin të kuptoja që ishin element ushtarak. Ju ishit njohur me planin dhe me atë që quhet operacional, planin operacional të policisë përpara se të zbatojë ai plan? Ministri i Brendshëm nuk ka atribut të merret me çështjet operacionale të policisë së shtetit. Sigurisht ministri i Brendshëm ka përgjegjësinë për performancën e stërës, pra që policia të plotësojë misionin. Ministri jep objektiva politik, në kuptimin objektiva që duhet arrijë policia e shtetit në përballjen me në plotësimin e misionit të saj. Por nuk është se ministri i Brendshëm futet në detajet operacionale. Sigurisht unë kam patur dieni dhe kam dieni për përgatitjen, nivelin e përgatitjes së policisë së shtetit për të përballuar situata ndryshme. Këto situata me të cilët ne po ndeshemi këto ditë, thashë edhe më parë, nuk janë situata tipike të cilat mund të meritojnë indiferencën e plot të ministrit. Pra ministri nuk mund të jetë indiferent ndaj kësaj. Po më duket sikur po flas me ministrin e Brendshëm të Gjermanisë ose të Zvicrës. Nuk është se kam qenë indiferent. Por do t'ju garantoj për një gjë që gjithçka që është bërë atje është produkt i mendjes dhe i angazhimit të policisë shtetit. Po më bisni një general. Kam ndjekur me konsekuencë që policia të mbetet në atë hullin që sapo thash në fillim, që të jetë proporcionale, pra të reagojë më pak, të reagojë më vonë dhe të mos krijojë viktima. Këto ka qenë tre gjërat, të cilat e kanë bërë ndoshta punën e policisë më të vështirë,
Po për këtë arsye ndoshta i ka detyruar dhe punonjës e policisë që të jenë shumë të kujdesshëm në ekzekutimin e një plani, që të çojë në këtë përfundim që sapo thash. Që nga e Kurani i saj deri te ju, mbas rrëzimit të komunizmit edhe deri sot, unë i kam intervistuar të gjithë ministrat e brendshëm. Edhe më rezulton që jeni pari ministër, i vetmi ministër që do të thonë bëni këtë deklaratë që ju nuk fusni, do të thonë nuk merrni me problemet e policisë, po merrni do të thonë për aq sa ju takon detyra. Çdo ministër më parë më ka thënë në intervistë, po edhe në prononcime që deri te arrestime, kush duhet të arrestohet etj etj, po kjo a mos vall krijon atë problemin tjetër alla shqiptar që ministri dhe akord zbaton ligjin, po duhet të jetin çik më i fortë, duhet të jetin çik më ndërhyrës, duhet të jetin çik më impenjues ndaj policisë, ndaj problemeve të brendshme të saj. Jo, në edukimin im profesional, i cili ka ndodhur një pjesë të konsiderueshme në Gjermani, ka edhe një po thashë ministri i brendshëm i Gjermanisë që është në Shqipëri. Ka mësuar diçka shumë të rëndësishme nga nga shkolla që një drejtues i mirë është ai i cili përcakton vetëm qëllimet, destinacionin, por nuk përcakton itinerarin se si do të shkohet atje. Dhe unë i rri shumë konsekuent këtij parimi, që unë përcaktoj qëllimet. Çfarë duhet arritur? Kjo është ekskluziviteti i ministrit. I ministri thotë që duhet dhe sa bëj përmet ato tre, atë 110. Mënyrën se si arrihet në destinacion e përcakton ai operatori. Në qoftë se ministri përpiqet të bëjë të dyja, të përcaktojë edhe qëllimin, të përcaktojë edhe rrugën se si shkohet tek qëllimi, këtu krijohet një konflikt i madh interesi dhe gabimi është i pashmangshëm. Sepse pastaj nuk e ku ti kërkosh llogari. Ku ndoqni protestat zot ministër? Këtu në zyrë? Në zyrë. Në zyrë? Në zyrë. Po, me këshilltarët tuaj apo vetëm? Jo, kam ndjekur vetë. Dhe ndiqni nga ekran? Kam qenë në njërën nga protestet e kam ndjekur, jo, dy prej tyre kam ndjekur në parlament. E se keni qenë aty si ministër? Kam ndjekur, besoj, është dokumentuar, po, që si kam qenë gjithkohon në panel, pra. Gjithkohon që ka ndodhur proteste, unë s'kam lëvizur nga paneli. Po këtu është në ekrani? Nga ekrani. Në ekrani. Edhe si nga juaj. Faleminderit. Si ka mundësi, zotë ministri, që kordoni policisë në datën 16, jo, në sulmin të kryeministria, në protestën të kryeministria u qa, ka diçka aty që të paktën eksponentë Partisë Demokratike duke filluar nga kryetari Basha dhe të tjerë thanë që i la vetë policia? I kam dëgjuar këto qëndrime paradoksale, më dhe kam dëgjuar dhe ankesa se pse nuk goditi policia, pse s'përdori Shkopin për të goditur qytetarët që çanë kordonin. Jo, sigurisht është video aty që thot ai që hapu. Kusht? Një policë. Policë nuk ka thënë hapu, por policët aty përballë kryeministrisë aty ka qenë një varg shumë i rrallë dhe i lehtë, punonjësisht policie të parmatosur, pa pajisur për konfrontim, me supozimin dhe me besimin që opozita ka kontroll mbi turmën që ka sjellë para kuvendit. Është provuar që opozita ka patur kontroll të plot mbi turmën, sepse kur opozita ka thënë protesta mbaroi, turma është tërhequr. Do thotë që turma ka qenë nën kontrollin e plot të liderëve opozitar, të cilët ka qenë dhe vetë praktikisht aty. Data 16, për fat keq, është karakterizuar nga një dinamik jo e pranueshme dhune. Ka patur, për fatin e mirë, gjatë protestës, një reagim të fortë të partnerëve dhe miqve të ndërkombëtar të Shqipërisë, të cilët kanë bërë thirrje të gjithë palëve për përmbajtje, për standardet demokratike, për distancim nga dhuna. Ndërsa udhëheqësit kryesorë të opozitës, që kanë qenë në vend ngjarje, nuk kanë bërë asnjë përpjekje dhe e kanë lënë turmën e thirrur prej tyre në gjendje të tillë sa të sulmoi edhe kordonin e policisë, edhe godinën. Tashi këto janë spekulime, i la policia, nuk i la policia. Nuk ka gjë të vërtetë. Po varet e hekurat atyre në dorë kush, policia u ata që të... Fa, ka dhe një... Bombat Molotov, policia... Ka dhe një akuz tjetër, që aty ka pasur personat të inflituar të policis brënda turmës. Persona... Nëse këtu, fantazia mund të marri krah të letë edhe të lirë në këto raste. Policia nuk ekziston për të gjëra, nuk merë të gjëra. Janë publikuar disa fotografi të personave që kjo së shyuni, duhet jeti policisë.
Nuk kam dini për fotografi të tjela. Për spekulimet tjela janë bërë plot. Kam parë dhe fotografi të personave që policia u ka kërkuar kartën e identitetit për të verifikuar nëse se kush janë, dhe pasaj thuat që janë të infiltruar policisë, dhe pasaj ka dalë vetë personi e dhe është identifikuar se kush ishte dhe qëfar qëllimi kishte. Policia nuk provokon, policia nuk bën taktik me qytetarët e saj, por policia nuk pret asulme nga qytetarët e saj. Dhe në qofë se thyet kjo pritshmëria parë e madhe, që policia shkon atje për të bërë një shërbim, policia është e distancuar dhe është në mes të palve këto raste. Në qofë se të kishim palve, në këta raste kishim godinën, një palve, të ministrit, dhe por kursesi, policia nuk është pjesë e këtyre fantazive. Dhe ata që bëjnë aludimit tila, du të përgjigjen se kush i ka thirur, sepse edhe në ligjime të bimet, organizatorët kanë përgjigjësi për mbarvajtjen e ti. Du të kujdesen për sigurinë e të bimit, për organizimin, për gjithë shka, për gjithë detajet, për gjithë koreografinë e të bimit. Ju mund tjeni në nivelin dhe standartin e ministrit Gjerman, po turma është shqiptare, zëtë ministrit? Turma është shqiptare, por ata që mbajnë përgjigjësi për kontrolën e saj. Edhe ata shqiptare janë? Ata që jetë rasin du t'jenë nivelin shqiptarë për gjithësis, për të mundësuar që demonstratat të zhvillohet e lirë, pajësore, dhe mos të dhunoj institucionet të cilat shqiptarët i kanë ngritur me mund të madhë. Kryeministria Shqipërisë është Kryeministria Shqipërisë, si godina, institucioni. Është një institucion kushtetus. Shqiptarët kanë luftuar me shekull për të pasur një shtetin e tyre. Dhe shteti qëfar janë? Janë institucionet e ti. Dhe ne nuk mund kur të sulmojmë fizikisht institucionet tona. Ju thoni provokim. Unë atë dit, ose për para protestës, unë i kam pyetur drejtues të policisë, qëfar nëse ne nuk vëmë asnjë polic atë dit fare aty. E lëmë si një ditë zakonshme. Edhe kjo ka qenë një opcion. Ta lëmë fare. Ishte opcion kjo? Po, ka qenë një opcion. Bëhesh 14 shtator, do digjë. Është një opcion i tillë ka qenë. Drejtues të policisë kanë thënë, është me risk të lartë për ta lënë kështu, se mund të ndodhin incidente që të dalin jashtë parashikimit. Do digjej. Por sigurisht që ne nuk mund të ndërtojmë një troj në qendër Tiranës sot. Nuk mund të ashtërojmë... Bukur kjo troj, e? Nuk mund të ashtërojmë Kryeministrinë në troj që sulmohet nga kush. Jemi në kushte paradoksale. Jemi për te absurdit në qofë se vendosim në situatin që partijit kryesore politike të opozitës vihjen në kryet një proteste e cila synon marrën fizike të një institucioni kushtetus. Është absurditet i madhë. Kështu ka ndodhur, këtë 29 vjetë zotë i ministrë. Ka ndodhur dhe unë nuk arrit të kuptoj. Kështu ka bërë dhe Partia Socialiste, kështu ka bërë dhe Partia Demokratike. Unë nuk arrit të kuptoj se si arsye nuk arritur ende të zërë vend në kokat e këtyre njerëzve. Që të kuptojnë që nuk është qështë e fizike kjo. Nuk është produkti dhunës. Aj pushtet që vjen nga dhuna, prodhën dhunë, kujtoni revolucionit e torit. Akoma jemi me menin e revolucionit e torit dhe të komunës Parisit në menin e tore, që dalim në rrugë, të marim fatin me paradokse që nuk e kanë venin në diskursin e këti shekullit. Populli, e këtë gjuar që përdojnë termi popull akoma. A bim dhe akord që këtë termi popull është një nonsens në demokracië. Demokraci flitet për qytetarë, nuk flitet për popullë. Popullë si koncept në diskursin e brëndshëm, kush është popullë? Kur unë e ty jemi, unë të e për popullë, flasim popullë opozitarë, popullë socialistë, popullë demokratë. Po sa popullë kemi në këtu? Kemi kaluar në një nivel absurditeti dhe papërgjegjshmërie e cila nuk duhet ketë vend në këtë troje tona në shekullin 21 sot. Okej, kemi një shkëputit shkurë të publicitare dhe këthejemi sërisht në biset. Publicitet. Faleminderit. Zotë Ministër, ka një teori që Rusia është interesuar për të krijuar për pasiguri dhe mungesë stabilitetin Balkanëve veçanërisht në Shqipëri. Ju, përveç se Ministër i Brëndshëm, jeni dhe një nga ekspertët më të mirë që ka Shqipëria në fushën e sigurisë kombëtare dhe për shkak të backgroundit tuaj dhe formimit tuaj. A interferon protestat dhe situata politike në Shqipëri me interesat e Rusisë? Unë nuk di që të ketë një teori për këte.
unë ditë këtë një praktikë për të që sa bëjë thatë. Ka një praktikë të provuar. Që nga më thelluar. Jo, ka një praktikë të provuar tashme në rajon që Rusia ka evidencë, që Rusia është përfshirë në ngjarje, në destabilitet, destabilizuse në rajon. Kujtoj këtu Malnizi, Maqedoninë, raste tjera, pra në rajon është, nuk është asnjë sekret, as teori, po është çështje praktike që Rusia ka qenë e pranishme, e interesuar për të shtuar ndikimin e saj politik, por edhe është regjistruar evidencë në përfshirjen e zyrtarëve kryesisht të shërbimeve përkatëse ruse në ngjarjet që kanë ndodhur në që sa më përmenda. Kështu që kjo bën që ne të jemi të vigjilent ose të interesuar për ditën nëse ka apo jo evidencë këtu tek ne, nuk besoj që kemi është rasti për të diskutuar çështje konkrete këtu. Pse? Sepse në radhë parë ne e shohim protestat dhe ngjarjet që po ndodhin ashtu siç janë, që janë në fakt ngjarje të iniciuara, të frymzuara, të drejtuara nga partitë politike të opozitës. Nuk interferon dhe nuk ka lidhje? As nuk e pohoj, as nuk e përjashtoj dot interferencën në këtë fushë. Po kjo as nuk e përjashtoj, as nuk e kundërshtoj, domethënë është shumë e rëndësishme kjo, se po bëhet fjalë për Rusinë, nuk po bëhet fjalë për nuk mund të vërtet që jam në këtë situatë që as nuk e përjashtoj dot, pas nuk e pohoj dot. Vlen vetëm përmendet interesi i shtuar po i mediave ruse për shemb, është një risi në jo, s'është risi në protestën e Çadrës, do të thënë aty mbrojtje jo, intensiteti i raportimit jo, ka pak i shtuar. Transmetime live. Është i shtuar pak interesi dhe kjo meriton vlerësim, që meriton vëmendje si fakt që policia ka hetime të veçanta për këtë interferencë? Jo, nuk ka. Dhe nuk është atribut i policisë të merret me çështjet e interferencave të huaja. Shqipëria merret me aspektin e brendshëm të ngjarjeve pra. Zoti ministër, me që përmendët atë pjesën e pjesës taktike të mënyrës se si e ka përballuar policia. Në protestën përpara ose te kryeministria, kryeministri Rama nuk qëndroi në zyrë dhe u largua nga Tirana. A kishte informacione se mund të kishte sulme fizike ndaj kryeministrit apo ishte thjesht një zgjedhje e tij dhe nuk ndroi agjent? Në dinin time njërë, kryeministri ka një agent që përcaktohet shumë kohë përpara dhe ndjek agentin e tij dhe absolutisht është rekomandimi i përbashkët i gjithë faktorëve dhe aktorëve që merret me çështjet e edhe të sigurisë në vend që agentët nuk duhet të ndryshohen në varësi të agentëve të tjera. Pra, agentët e kryeministrit nuk besoj që mund të jenë funksioni i agentëve të opozitës. E para, kur ka një protestë duhet të ndërtohet zyrë, kështu ka ndodhur të paktën gjitha. Ky është një lloj protestë. Ky është një mit për mendimin tim fatkeq dhe absurd që është krijuar që duhet të rrish në zyrë kur ka një protestë. A thua se jemi në kohën që mesazhet e protestës mund t'i dëgjosh vetëm duke qenë në afërsi të drejtpërdrejtë fizike me ata që bëjnë thirrje, ndërkohë që në kohën e medias sotme protestën mund ta ndjekësh në mënyrë komode edhe nga një kontinent tjetër. Kështu që nuk është kjo arsye, domethënë që të rrihesh në zyrë. Aq më tepër unë mendoj që qëndrimi në zyrë dhe përpjekja është më shumë një përpjekje, është një ose një motiv për të provokuar më shumë ose për të sfiduar ata që vinë. Kështu që nuk shoh asnjë nevojë domosdoshme praninë fizike, aq më tepër në një ditë pushimi, aq më tepër në një ditë që kryeministri ka një agent të rëndësishme dhe siç ishte rasti 16 shkurtit, ju besoj e keni parë që ishte një takim tjetër rëndësishëm që ai zhvilloi në qarkun e Vlorës. Kështu që nuk shoh. Madje nuk do ta rekomandoj kurrë. Si ishte fare takim i rëndësishëm me ato karriket atje, gati 5000 karrike atje të vendosur, ishte çik kështu se komuniste ajo fare. Se rëndësia matet në mënyrë se si ulesh apo që rrin këmbë. Po edhe sasia e ulur ajo si amfiteatër, vendosja si amfiteatër apo ajo tjetra pasaj kryeministri ka bërë shumë takime këto ditë e fundit që nuk i shkojnë formatit të një lideri politik modern. Nëse besoj që unë nuk do të marrë përsi për ti të spjegoj gjëra që i spjegon vetë kryeministri, por unë di këtë gjë që takimet masive, përgjithsisht, domethënë, janë disi nga koha janë të kaluara.
sepse ka mënyra të tjera për të folur dhe për të komunikuar me njerëzit sot që fal teknologjisë dhe medjave mundësia e komunikimit është e dhënë edhe kur nuk ka takime të mëdha fizike kështu. Por në çështë do zgjidhja një miting në këmbë me bërtitje dhe një forum tjetër, një format tjetër ku njerëzit janë të ulur, do zgjidha këto dy në mënyrë që të kesh mundësi që të dëgjohet, flitet dhe njerëzit mos jenë të jenë në kushte komode për dëgjuar. Në fakt njerëzit dëgjojnë atëherë kur janë ulur, që mund të sigurosh një komunikim. Nëse njerëzit në këmbë kërcejnë bërtasin por nuk dëgjojnë, nuk ka komunikim me njerëzit në këmbë. Zotë Ministrë, më 16 mars është lajmëruar një tjetër protest, madje sipas njoftimeve dhe në rrjetet sociale, ajo do jetë shumë e madhe, po do jetë pritet tjetër edhe e dhunshme. Si do ta menaxhojë policia këtë? Sa e përgatitur është policia dhe si do ta menaxhojë? Shpresoj që ata që bëjnë thirrje për protestat e radhës të ftojnë arsyen, ta kenë me vete arsyen. Pra të ftojnë arsyen, për arsye se është koha. Ka ardhur koha që të arsyetojnë se çfarë po bëjnë. Edhe një herë, unë besoj që Shqipëria në këtë shekull, në këtë epokë, në këtë stin para integrimit në bashkimin ose hapjes së negociatave për integrimin në bashkimin evropian, e vetmja gjë për cilën ka nevojë janë protestat e kësaj natyre. Protestat e dhunshme. Unë i mirëpres, i përshëndes, i inkurajoj manifestimet qytetare, ku qytetarët e lirë manifestojnë liritë e tyre, kërkojnë plotësimin e aspiratave të tyre e tjera me radhë. Refuzoj dhunën e çfarë do lloj natyre të jetë. Dhe partitë politike, të cilat përpiqen që humbjen e madhe të terrenit politik ta kompensojnë përmes dhunës, bëjnë një gabim të madh dhe një shërbim shumë të keq ndaj vendit. Edhe një herë më duhet të theksoj që Shqipëria është një vend antar në NATO. Është një vend i cili është në pragun e hapjes negociatave për bashkimin evropian. Është një vend i cili e ka sankcionuar përfundimisht kursin e vet perëndimor dhe euroatlantik. Përpjekjet për destabilizim të vendit në një kohë që vendi është në këtë kurs bëjnë dëm vendit, por edhe janë të pashpresa. Nuk mund të ketë asnjë shans që Shqipëria të destabilizohet. Ka një shkrim të bukur të Fishtës në vitin 13. Ne kam shumë përsëri. Në Hajat të Parisit thotë ose në Hajat të Parajsës. Edhe është një dialog i interesant i Skënderbeut me Shën Pietrin, ndërkohë afrohet djalli atje. Dhe Skënderbeu interesohet se çfarë po ndodhte poshtë. Poshtë në Shqipëri, në tokën tonë, ishte koha e turbulencave të mëdha, lufta e parë botërore, luftat ballkanike, konfliktet mëdhaja civile në Shqipëri, dhe i thotë, e pyetë Skënderbeu djallin, thotë, si janë shqiptarët? Ai thotë, si do armiku, ashtu janë. Por pastaj i thotë Shën Pietri, i thotë që hiqu këti, i thotë, Gjergj, se Zoti ka me rujt Shqipnin edhe për inat shqiptarve. Dhe unë i besoj fort kësaj që Shqipëria e ka të ardhmën e saj perëndimore, euroatlantike, të garantuar edhe kur vetë shqiptarët punojnë kundër saj. Kjo është e garantuar, kështu që unë gjej rast të bëj thirrje edhe partive politike të cilat ende mbajnë gjallë këtë frymë. Partive politike ke fjalë opozitë. Sigurisht, pra, partive të opozitare të cilat... Këte nga majoranca, kene i thirje? Majorancë nuk i bëjë thirje publike, dhe po da kemë kam rrugë tjera komunikime me ta që mund t'i bëjë drejt për drejt. Se edhe ajo ka pjesë e saj, zotë ministë, se ka qënë dhe ajo në opozitë. Që ka bërë dhe ajo? Me majorancën komunikoj drejt për drejt, se jam brënda tashmë, nërse me opozitën nuk kam në ikon kanal drejt për drejt komunikimi, shu që shfrizoj dhe këtë mundësi për të bërë të thirje. Po, cila është thirje juaj? Thirja është që të thrasin në ndim arsyen dhe të heqin dorë nga dhuna. Dhuna nuk ndimon askën, aqë më tepër në shekullin ku ne jemi, edhe në rrugun ku ne jemi. Po ashtu gjerasin të bëjë thirje dhe qytetarve, që të kuptojnë, që të mbështesin fatin e tyre, të ardhmën e tyre, mos të
mos të prodhojnë imazhe, sepse e vetmja gjë që sot ne mund të prodhojmë që dëmton Shqipërinë janë imazhet e gabuara. Djegja e gomave, një situatë absurde e cila më turpron kur i shoh, që të mundohemi të ngrohim, të nxehim atmosferën e protestës përmes djegjes së gomës, përmes prodhimit të tymit, të flakës, e cila shndrohet në ca imazhe të dëmshme për Shqipërinë, kaq. Dhe ndosim mjedisin. Është një ndotje e madhe mjedisin. Ai tymi thithet nga dikush. E çfarë prodhojmë? Asgjë. Vetëm prodhojmë një skenë e cila nuk na ka hije ne si komb. Nuk jemi ne në atë nivel primitivizmi dhe dhunë sot. Për të prodhuar imazhe të cilat thjesht krijojnë përshtypjen e një vendi jo normal, ndërkohë që vendi është në kushte krejt normale. Dilni sot në Tiranë shihni. Protestat që shprehin vërtet një zemrim popullor fillojnë dhe nuk mbarojnë. Nuk zhvillohen me grafik. Dita e njëjtë protest, një javë fest, pastaj bën protest prap. Protestat kur fillojnë ju e dini, masakruse ishte kjo që nuk protestat nuk janë me grafik. Po nuk bën me grafik. Sigurisht, kjo që ndodh sot në Shqipëri nuk është protestë e popullit shqiptar. Besoj që këtë nuk ka nevojë t'ju them unë. Këto janë punonjës bashkive, të cilët merren me autobus të paguar dhe vinë, bëjnë ato që bëjnë, ikin ke shtëpia, përgatiten për javën tjetër. Kjo është parodi. Kush e zgjidh atë parodi e protestës? Edhe pse ju nuk jeni në stofin e një politikani të mirëfill, po ju jeni ministri i brendshëm, ministri mirënjohës në dikastere dhe tashmë jeni në politikën e lartë aktive. Kush e zgjidh politike? Ka dy zgjidhje politike që janë vjetra sa me shekuj, ose revolucioni, kujtoni Leninin, dhe revolucioni i pandërprerë, ose demokracia. Është e frikshme. Fjala, dialogu. E frikshme. Këto dy janë zgjidhjet. Ose fjala, përmes fjalës, të arrish tek zgjidhjet, ose dhuna. Po konkretisht? Fjala. Revolucioni është i përjashtuar. Që do të thotë? Fjala. Fjala e përgjegjshme. Institucionet. Në demokraci janë të përcaktura instrumentat. Instrumentat janë fjala, janë vota. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Përveç fjalës. Çfarë do të bëjmë? Edhe nëse dikush përpiqet të përdor instrumentin e errët të dhunës, në fund prapë do të vihet tek fjala, prapë do të vihet tek vota. Prandaj them që kjo është rruga dhe kjo duhet ndjekur. Dhe prandaj u bë, thash, duhet t'i bëjë thirrje qytetarëve që t'i thrasin data arsyes. Se nganjëherë ata i thrasin arsyes që u thot kryetari i tyre, zoti ministri. Po ata si janë, nuk janë njerëz të lirë. Jo, janë njerëz të lirë, po ata bëjnë çfarë thotë kryetari. Njerëzit e lirë do të bëjnë çfarë thotë ndërgjegjja tyre. Po kjo është poezi, pastaj ata nuk bëjnë poezi. Njerëzit e lirë do të bëjnë çfarë thotë ndërgjegjja tyre dhe interesi i tyre. Në qoftë se ata kanë një interes që u realizohet përmes dhunës në protestë, le ta bëjnë. Në qoftë se dikush në fund të ditës nga dhuna përfiton diçka, po u di që nuk përfiton asgjë. Një pjesë e tyre ndarë shkojnë tek shtëpitë e tyre të varfëra dhe bën atje në tyre modeste ose të mirë në fund të darkës, në fund të herës, ose përfundojnë edhe në komisariatet të policisë për. Sa është numri i arrestuarve deri tani? Nuk janë shumë të arrestuar. Nuk e di numrin e saktë, ju them drejt, nuk di, por nuk janë shumë. Nëse s'doni ta besoni, mos e besoni, por nuk merrem me këtë çështje. Jo, unë deri tani po bëj intervistë me ministrin e Brendshëm të Gjermanisë, që është në zyrën e ministrit të Brendshëm të Shqipërisë. Unë e refuzoj përfshirjen në çështjet policore. Okej. Okay. Kam një pyetje të tillë. Ju, nëse unë do të vizatoja me fjalë, të bëj një portret, do të kishte një titull kështu: Sfinksi i Ministrisë së Brendshme. Do të thonë ajo qetësia juaj olimpike është më vërtet, do të thonë një cilësi që ju e keni nga më të veçantat. Por, njëri që nuk keni krijuar konflikte, nuk keni pasur në karrierën tuaj këto probleme që keni tani edhe për shkak të detyrës, por kotë e fundit ju jeni in the center of the storm, ju jeni në qendër të stuhisë. Dhe Partia Demokratike opozita dhe ju ka vënë në akuzë, ju ka anatemuar, etj. Si keni menaxhuar këto akuza, zot ministri? Në përgjithësi me akuzat nuk merrem parasysh se e di që jam i pa akuzueshëm. Por se këtë e di më mirë se kush do tjetër. Ta gjejnë ata në një gjë.
të shpifin, të kundështarët flasin, jo ata konkretisht. Kundështarët, se cili le të bëjë atë që ditë bëjë. Mund sajojnë, se të kjo zyrë këtu, që s'ka ndohë të kjo zyrë? Le të bëjnë, se cili është i lirë të bëjë atë që ditë bëjë më mirë. Ata që ditë punojnë, le të bëjnë punën, ata që bëjnë shpifin, le të bëjnë shpifin. Unë di një gjë, që për akuzat nuk merëm dhe vërtet, nga njëherë më befasojnë miqtë mi që më japin një lajmë mas një jave të cilin unë se kam dëgjuar. Gjova para disa ditësh, një miku im, më tha para disa ditësh që ora kanë bërë thirrje që do të rrethojnë shtëpinë. Kishte bërë një politikan. Po, e vërtetë është. Që kishte thënë do të rrethojmë shtëpinë. Po. E kam marr vesh mas 10 ditësh. Po kur ta thënë këtë sillje se nuk është kënaqësi po dëgjosh këtë. Kënaqësi. Kjo është thjesht habi dhe trishtim. Kaq. Jo për veten, për atë që i thotë. Qartë. Unë në këtë fushë është çështë më e shkurtër, përgjigje më e shkurtër që kam. Jam thjesht i pa akuzush nga askush. Përplasja juaj më e madhe zot ministër ka qenë me direkt me Sali Berishën, liderin historik të Partisë Demokratike, për cilën ju më gjashtë kurt keni shkruar. S'ka më fjalë shqipe për monstrën që nuk njeh asnjë cak dhe ndot çdo gjë në gjunë e tij. Rasti fatkeq i minorenë së dhunuar është trajtuar me njëherë dhe drejt nga policia e shtetit. Të tjerat janë poshtërsi. Ky e ata që bëjnë politikë apo audiencë me viktimën meritojnë veri. A jeni penduar për këtë fjalë zotë? Jo, s'jam penduar fare sepse e konstatuar që unë jam njëri i qetë, nuk jam emocional. Po prandaj më habitët. Prandaj zgjodha këtë. Dhe ajo që kam shkruar është e saktë për arsye se e kam shpjeguar dhe publikisht, e kam sfiduar dhe opozitën, nuk kam dhënë dokumenta në dorë. S'duhet tash e hapët ju po i them një fjali për të. Rasti i asaj vajzës nga Kavaja është një rast fatkeq, i cili është referuar në polici në një ditë caktuar, duke ka qenë data 29 tetor. Policia ka marrë masat në çast. Ka referuar rastin në prokuri, ka marrë urdhët e arrestit, i ka arrestuar të gjithë personat e akuzuar dhe mandej ka dalë statusi i zotërisë në fjalë që ju përmendi atje. Dhe ai status i cili doli mbasi personash ishin arrestuar, u shit sigurisht e sinjali i parë që alertoi Shqipërinë, që vurin lëvizje policinë etj. Etj. Pra ishte gjitha një lajm i rrem në mënyrë flagrante dhe një manipulim i pastër i opinionit publik, i cili nuk është as i pari, as i fundit. Ju kujtoj padeshet atë dje ishte një prapë një status nga njëti autor me një grua që ishte shijonte një plantacion kanabisi bashkë me rrushin që kulmonte në pjekin e tij dhe thuaj që ishte datës e mirë kanga 9 mars fake news ka. Jo. Edhe një i tillë mjafton për të bërë xero të gjithë tjerët. Edhe një i tillë. Kështu që nuk ka asnjë gjë të tepruar në reagimin tim. Dhe që ose keni ndjekur dhe më tej në parlament ka bëjuar kë ashtu. Fjala e parë me cilën është komunikimi i parë që kam patur kështu ball për ball me Berishin, ka fjala e tij e parë që ka adresuar në adresë time ka qenë fjala kriminal. Ajo fjala që e përdor për çdo njeri tjetër. Dhe kjo është domethënë këtu sfidon shumë nervat e njeriu sepse do të kesh nerva të çelikta duhet pak. Dolet nga vetja? Jo, nuk dolet nga vetja. Po vetja ime është shumë e gjerë. Do nuk dal nga vetja sepse un kam një diapazon shumë të gjerë, pavarësisht se sot jam ky që po shihni, po nuk jam kaq i ngushtë në diapazonin e reagimit. Okej, zoti ministër, deri tani un titullin e intervistës do t'ja vëja si është gjendja në Shqipëri, ashtu siç e don armiku, me fjalët e gjejfishtës. Jo, po, si janë shqiptarë. Jo, Shqipëri, e shqiptarë, për situatë në protestë. Po, do të lezoni atë që... Për protestë. A e cilësoni gabim ju personalisht në të momente, atë që ka bërt një dhe një partia socialiste kër ishte në opozitë? Me djegje gomës, me blokime rrugës, me sulme ndaj institucioneve? Jo, unë nuk mirë kuptoj asnjë akt dhune ndaj kujdo. Ndaj kujdo. As në institucioneve, as në individve, as në policisë. Dëgjoj absurditete edhe nga përfaqësues të medias që thotë policët për atë punë paguhen, që të hanë në gurë. Do të thënë, këtu jemi në nivelin e çmendurisë.
dhe nuk e kanë fare për zor që të mbajnë ai kostum, ti thonë dhe vetes përfaqësues të medias, edhe të justifikojnë dhunën. Dhuna është e papranueshme në një shoqëri demokratike. Momenti që kalojmë tek dhuna, kemi kaluar tek barbaria. Dhe prandaj them që në këtë aspekt ne duhet kushdo që ka arsye, kushdo që ka sensin e përgjegjësisë qytetare, duhet bëj thirrje kundër saj, sepse në radhë të parë dhuna dëmton autorët e saj, jo viktimat. Dëmin më të madh e psojnë nga dhuna e psojnë autorët e saj. Pastaj edhe viktimet patjetër. Pastaj edhe të tretat, ne të tjerë që rrimë dhe vështrojmë nga larg. Dhe këtu është çështja. Zotë ministër, një nga anatemimet nga jush personalisht është edhe ajo kur u emëruat ministri Brendshëm se ju keni qenë ushtarak, madje në një karrierë deri në nivele të larta të Ministrisë së Mbrojtjes, po edhe si ushtarak. A ka domethënie për ju personalisht që në krye të Ministrisë së Brendshme është një ushtarak? Po, çfarë ka qenë të tjerë në krye të Ministrisë së Brendshme? Të gjitha llojeve. Gjitha llojeve. Po pse u dashka që ushtarakët jenë përjashtuar? Pra, ne nuk na shqetësojnë gjitha llojet e tjera. Ushtaraku është një lloj nga shumë llojet e tjera. E kam thënë dikur kur para disa vitesh u diskutuat çështja e presidentit, nëse ju kujtoni, ka qenë diskutim atëherë dhe dikush përmendi dhe emrin tim aty në këtë diskutim dhe dikush tha që ky jo se ky është ushtarak, se do na bëhet republika ushtarak. Dhe atëherë kam dhënë një përgjigje të tillë. Karakteri i republikës përcaktohet nga kushtetuta e saj, jo nga profesioni i mëparshëm ose i dikurshëm i presidentit të vendit. Se nëse presidenti ka qenë geolog, nuk mund të thuhet që republika është geologjike. Nëse presidenti ka qenë dikur zoolog, nuk mund të quhet republikë zoologjike. Nëse ka qenë biolog, s'mund të quhet biologjike. Nëse ka qenë ekonomist, nuk mund të quhet ekonomike. Edhe për vetë, nëse ka qenë ushtarak, s'mund të quhet ushtarake. Ushtarak është një profesion si shumë tjerë. Por këta nuk kanë ndonjë gjë të ndaluar që të jenë dënuar që profesioni i tyre është i dënuar që mos të marrin pjesë as gjikundin në jetën politike të vendit. Ushtarakët, si çdo qytetar i këtij vendi, kanë të drejtë që në momentin që e lënë uniformën, të aspirojnë dhe të shërbejnë në çdo institucion të këtij vendi i cili është edhe i tyre. Nëse ne do ta parandalonim kështu teorikisht mundësinë që ushtarakët të bëhen pjesë e institucioneve të këtij vendi, ne do bënim një gjëm të madhe kushtetuese, sepse ata kanë drejta si gjithë tjerët. Është absurditet në vetë kjo. Por mos thonë këtë tjetër që ushtarakët në nivelin e shtet formimit dhe në nivelin e politikës shtetërore janë njerëz që janë të arsimuar këtë punë. Ne nuk na shqetëson për shembull që ministri Brendshëm të bëhet i mjek, që s'di asnjë gjë. Do e vetmja cilësi e tij për të ushtruar pozicionin ose për funksionin që ka është mosditja e asgjëje. Dhe ky për ne është fakt i lumtur, e pranojmë. Nëse qoftë vjen një njerëz i cili di të bëj diçka, ne na shqetëson kjo. Kjo është absurditet. Si janë marrëdhëniet tuaja me presidentin e Republikës, zotin Ilir Meta? Mos më thoj korrekte institucionale se ne gazetarët këtë kur thot dikush korrekte institucionale themi i ka më keq nuk bëhet. Kjo e kemi në fjalorin tonë. Atëherë po them nuk kam ndonjë marrëdhënie se puna nuk më lidh për të pasur pra në këtë muaj nuk kam patur. Që nga dekretimi keni pas kontakte? Jo. S'kam patur ndonjë kontakt. As ju kam marr, as ju keni marr, jo. As se keni takuar, as ju ka takuar? Nuk ka patur ndonjë. I pas keni korrekte institucionale domethënë. Publicitet. Para ma të tilla korrekte institucionale mund të kemi qindra të tjera, s'kam pas të bëj. Okej, okay, publicitet. Faleminderit. Zotë ministër, në fakt kam disa pyetje të disa kolegëve që kanë adresuar ndaj jush, por përpara tyre janë dy pyetje që unë duhet t'i bëj patjetër që kanë të bëjnë lidhje drejt për drejt me Ministrinë e Brendshme. E para lidhet me ndryshimin e ligjit për vettingun polici, që sipas jush fatura ka qenë e lartë $3 milion për 12 efektiv policie dhe keni bërë ndryshimet. Unë e shikoj si një gjë normale këtë ndryshim, po faturën e gjithë kësaj kohe, e gjithë të argjimi dhe e ndryshimit të ligjeve në pak muaj, kush e mban zotë ministra? Ka dikush përgjegjësi për këtë që dy ministra bëjnë dy ligje të ndryshme për vettingun policisë?
Nuk janë dy ligje ndryshme, kemi një ndryshim, kemi një përshtatje të kërkesave të këtij ligji me aktualitetin në cilin ne ndodhemi, pra nuk kemi ndryshim në substancë, nuk ka asnjë ndryshim, vettingu do të kryhet. Ndryshimi i vetëm që u bë, i imponuar për arsye të faktit që kishim një ngjecje të gjatë në zbatimin e ligjit. Pra vettingu është miratuar, ka kohë që është miratuar dhe s'kishim asnjë hap konkret. Nuk po zbatoi. Dhe në momentin që kam marrë detyrën dhe kam identifikuar të problem dhe kam marrë masa që ky ngërsh të zhbllokohet dhe procesi të vijojë. Çfarë u bë? U miratua buxheti i nevojshëm për ngritjen e institucioneve të vettingut, u ngritën ato, u konstituuan, po? Dhe tashmë janë në proces të në procesin e tyre ligjor. Pastaj u iniciua ndryshimi i ligjit i cili ka të bëjë me një aspekt teknik, nuk është përmbajtësor. Ligji në vetvete parashikonte një afat kohor shumë të ngushtë për të kryer vettingun e 11.000 policëve. Ju e dini që për të kryer vettingun e 100 gjyqtarëve prokurorëve është harxhuar një kohë shumë e madhe. Shumë e gjatë. Dhe nëse dhe proceset janë shumë të ngjashme në volum. Edhe vettingu i policisë kryhet sipas të njëjtave parime dhe pothuajse të njëjtën procedurë që ka vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Nëse do të ndiqnim këtë ligj, ne do të na duheshin dekada për ta bërë, për ta mbyllur këtë. Ose dekada, po shumë vite, do të thotë, patjetër shumë vite. Ndërkohë që ne kemi nga ligji ekzistues kishim një afat deri në vitin 2020. Viti 2020 pothuajse është në prag. Pra deri në vitin 2020 Baron. Ne do të mbyllim 11.000 veta. 12. Po afërsisht 12.000 veta. Është mbaron, domethënë. Ligji aty e ka fati. Ka fati. Dhe i nxjerr të gjithçka në këtë situatë. Tani çfarë bën? Ta shty me marifetë ligjore me ligjin e ri, domethënë kjo zbatohet. Me ligjin e ri çfarë u bë? U tha që e para të bëjmë vettingun e leadershipit policisë shtetit. Po, pa disa drejtuesve të lartë, po. Që do zbret, po themi nga drejtori i përgjithshëm deri në nivelin e komisariateve dhe të bëjmë vettingun e SHÇB-s. SHÇB-ja është një strukturë e rëndësishme e Ministrisë së Brendshme, e cila ka pikërisht këtë mision. Me ligj është krijuar për të ruajtur pastërtinë. Pak a shumë kjo është. Policisë. Ai beso, duhet i besojmë kësaj? Po masi kjo të vetohet, masi kjo të pastrohet, po themi, masi kjo të ketë kredibilitetin maksimal, pse mos i besojmë? Atëherë kjo duhet të bëjë. Dhe kjo do të vazhdojë për pjesën tjetër të policisë. Dhe kjo është për mua një zgjidhje shumë e arsyeshme, e cila na vendos në afat procesin, na bën që ne ta zbatojmë ligjin dhe mos themi pas në fund të 2020-s që se bom do të se ishte e pamundur fizikisht, sepse është thjesht e pamundur fizikisht 12.000 veta. Besoj që të bjerë dhe... Pa diskutim. Atëherë, ose do të alinim të dështonte, ose do të gjemi zgjidhje që ta kryejmë me rigorozitet dhe të ecim përpara, për arsye se unë e quaj procesin e vettingut një proces jetik për integritetin e policisë. Dhe në qofë se ne përbëjmë një reformë drejtësi, reforma drejtësi dhe vettingu drejtësi, pa një vetting në policisë, do të ishte një reformë e pamjaftueshme. Funksionimi i sistemit drejtësisë është i pamundur pa funksionimin e policisë. Zotë Ministre, 22 vjetë më parë, unë si gazetari kronikës Zez, e kisha lumturim më të madhe kur kopjoja komunikatën e policisë që ishte top sekret në një cep të Tiranës, apo në një shputja në një fjalë të një oficeri policie, të një drejtus policie, që të shfarë kështë ndodhë në Tiranë. Ajo që i suksesi math në atë ko, dhe gazetarë, kolegët e uaj, habiteshi kur ja tregoja këtë gjë. Kulmi i komunikimit me policinë, unë kam pasur personalisht një përvojë në ABC Channel 5 në Massachusetts, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku radio e policisë qëndronte në tavolinën e gazetarit kronikës Zez. Sa sot jemi në një situatë që është shequr komunikata e policisë. Çfarë ka ndodhur? Si ka mundësi unë nuk e kam besuar këtë lajm? Nuk e di për çfarë komunikata. Komunikata e policisë nuk bëhet publike siç ka qenë më parë. Jo, nuk është hequr komunikata e policisë. Komunikata e policisë hartohet çdo ditë, por nuk publikohet ashtu siç është. Pra nuk publikohet komunikata e brendshme e policisë. Ndërkohë që policia publikon gjithçka që ka rëndësi për median.
Pra nuk është se kemi ndërprerë komunikimin, besoj që nuk dinë gjë që ka vendur pa një orë për publikun. Natyrisht edhe më përpara kishin një selektim, ka dhe por ne kemi hequr detaje të cilat nuk i shërben komunikimin publik, por e dëmtojnë interesat e çështjeve. Vendimi kujt ishte? Ka qenë kërkesa imja që komunikata e policisë, ashtu siç ishte bruto, të mos jepet më bruto në publik, për arsye se ajo dëmton, nuk ndihmon. E para, nuk ndihmon interesin e çështjeve penale të cilat janë në proces, sepse bëhet fjalë për çështje të cilat janë në proces. Dhe çdo detaj i hollë si ishim i çështjeve dëmton hetimin e tyre, për sa kohë të bëhen objekt diskutimi siç për fatin tonë të keq, madje edhe për turpin tonë, nga një këtu bëhen edhe çështjet dosjet e prokurorisë bën objekt të diskutimi në... Kësë që është policisë, është prokurorisë. E qartë, po them për të policisë. Por ndërkohë, pra që, aqësa është tënë që detajet e panevojshme, ti kur se në publikut, po aqë e vërtet është tjetër që policia ka detyrë dhe po publikon për dit komunikat për media e cila i përbanë të gjitha të gjëra që media dhe publiku duhet din për rastet e ndryshme policore. Dhe pyetja e fundit e këtij bloku për çështjet e policisë, sa mund ta shpjegoni zoti ministër, si pse nuk është rinovuar leja e qëndrimit të gazetares angleze Ellis Taylor? Që është edhe shtatë zonë. Këto detaje nuk i di dhe besoj që edhe këto janë pikërisht këto detajet personale të cilat unë mundohem t'i kursej nga komunikimi për gjendja e gravidancës një femre që aplikon në polici për diçka për shkak të jashtë objektit të tonë. Ju duhet keni informacion. Kam informacion për arsye se u bën në një lloj çështje. Jo, lidhet me atë që ajo raporton për rrashja të ditë? Jo, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Këtu, po ne nuk na shqetësojnë ata që kanë shtetësi shqiptare dhe raportojnë për ditë për mediat huaja. Kjo është do të ishte naivitet nëse ne do të shqetësoheshim për këtë gjë. Ju e dini më mirë se unë që këtu ke pafundësisht, ke një numër shumë të madh gazetarë shqiptarë të cilët raportojnë për ditë për mediat huaja. Po jo, kjo është normale. Kjo është publike, është e njohur, nuk është e fshehtë. Ka pasaportë shqiptare, më tek kemi edhe njerëz që kanë pasaportë diplomatike shqiptare që raportojnë për mediat huaja dhe kjo s'ta shqetëson fare. Dhe do të ishte naivitet që të merreshim me një këta janë gazetarë. Gazetarët e shumta kanë shërbim. Po pash, dakord. Pra, kemi njerëz mbajtës pasaporta shërbimi apo diplomatike që raportojnë për mediat huaja në mënyrë krejt normale dhe kjo nuk na shqetëson dhe do të ishte naivitet që ne të besonim që duke u marrë me një qytetare X që raportoka për një mediat huaj, të zgjidhim çështje. Kjo është përtej asaj të besueshmës. Sigurisht i rastin në fjalë, me qëse ju kopizi për rastin në fjalë, me sa jam informuar unë, ka të bëj me të kalim afatesh ligjore të aplikimit. Dhe në qoftë se ju jeni një vend huaj, keni një lejë qëndrimi, dhe e shkelni lejën e qëndrimit pa aplikuar, në një vend tjetër, normal dhe demokratik, ju merrni një të ashtuqyrur espulso që dini jashtë. Po, po, sepse nuk është rinovuar kësaj? Pra ju thash, nuk është rinovuar se që të rinovohet një leje duhet aplikosh për të. E nuk ka aplikuar kjo? Dhe në qoftë se ju aplikoni, ja, pasi mbaron leja, duhet të kishe bërë përpara. Duhet të aplikosh normalisht aplikimi për të rinovim në një leje, bëhet 60 ditë për para mbarimit të saj. A, e kuptova. Se në qoftë se ditën e fundit, autoritetet përkatëse ka një problem, atëre ju ndodhe një kushte të palishme në teritorin ku jeni. Por rasti që flasim, me sa jam i informuar unë, kemi të bëjmë me një aplikim i cili ka ardhur mbasi është mbaruar afati i lejes më pashme. E kuptoj. Pra është bërë aplikim në kushtet kur kishte mbaruar leja e më pashme, pra në kushtet ilegaliteti, qëndrimi i palishëm, dhe pastaj kam përshtypjen që nuk është bërë nga personi aplikimi, po është bërë nga një person tjetër, dhe aplikimet bëhen personalisht. Pra du shkosh vetë nëse aplikon për një lejë qëndrimi, për të bërë aplikimin. Dhe ju të po jo, mos lidhet me faktin që kjo ka qenë kështu e pamundur nga ana shëndetësore. Këtë nuk e di. Okay. Nuk e di. Por kjo edhe herë them. Harroni sepse të mendoni që autoritetet tona janë kaq naive sa të besojnë që krijohet problem për Shqipërinë nga një qytetare e cila raporton për një mediat huaj, ndërkohë që këtu raportohet masivisht për mediat e huaja. Dhe ne i ftojmë, ne jemi të interesuar që mediat e huaja të jenë pranishëm në Shqipëri. Zoti ministër, kam disa pyetje nga disa bashkëpunëtorë dhe analistë gazetarë të emisionit Debatin që luajmë që unë drejtoj. Pyetja e parë vjen nga akademiku Apollon Baçe, që për koincidencë ai bën një pyetje, ky person ka formim ushtarak, bën një pyetje
për faktin që ju keni qenë ushtarak, ja drejton ministrit brendshëm që dikur ka qenë ushtarak, nëpërmjet gazetarit që edhe gazetari ka familjen ushtarak. Në shtetet evropiane ministri brendshëm nuk është oficer ose ish oficer. Kjo pasi gjykimi ushtarak është ne dhe armiku që duhet ta zgjësuar. Përdorimi i gazit është një rrisje juaja për më tepër e përdorur pa profesionalizëm në dëm të protestuesve të qetë dhe të kategorive delikate. Jeni kënaqur nga kjo provojë? E para ti akademikut me background ushtarak, do t'i thosha, po si është e mundur që ju jeni bërë akademik duke qenë ushtarak? Së kështë shkuar në mëndi këtë. Që ka dhe ushtarak dhe akademik. Sa i përket asaj që në vendet perëndimore ka një do të thënë ka një ndalesë për ushtarakët për të bërë ministra, kjo nuk është as pak e vërtetë. Ushtarakët nuk mendojnë në kategoritë ne dhe armiku. Sigurisht që mbase mund të kishte një paragjykim ndaj ushtarakëve sovjetik që mund ta kishin këtë lloj betonizimi ne dhe armiku. Ushtarakët perëndimor janë pjesë integrale e shoqërisë. Madje po i them akademikut në fjalë që ushtarakët një vendi që ai besoi që e njeh, po themi Gjermania. A njëf besoi i zoti Bashkë. Ai ka qenë ambasador aty. Atëherë, mbase rastësisht ai duhet të ketë mësuar një fakt shumë interesant, që në Gjermani ushtarakët janë anëtarë të partive politike. Ushtarakët janë anëtarë të partive politike. Sepse lejohet? Jo lejohet, po është fakt. Është një drejt kushtetuese. Pse? Sepse ushtarakët në botën moderne janë qytetarë që mbajnë uniformë. Nuk janë një lloj tjetër shoqërisë. Në shoqëri diktatoriale ndodh kjo, që shoqat, ushtarakët janë elita ose kasta të caktuara të cilat nuk kanë lidhje me shoqërinë. Janë përballë saj. Në shoqërinë perëndimore, ushtarakët janë pjesë integrale e shoqërisë. Dhe të bësh këtë aludim që ushtarak në një shoqëri demokratike perëndimore i ndalohet që jetë ministri i brendshëm, më thjesht më vjen keq për zotin Baçi, që thjesht e shtron si pyetje. Nuk ka pyetje të keqe kurrë. Por prapë më vjen keq se si mund ta shtrosh këtë pyetje. Ju thash, ushtarakët po i marr Gjermaninë që ai jep mirë, vërtetoni dhe të le të më sfidoni po deshin. Janë antar të partive politike, të cilët e ushtrojnë edhe drejtën e tyre politike pa pasur asnjë konflikt me statusin e tyre ushtarak. Kur janë në detyrë bën ushtarakun, kur dalin në jetën civile bën qytetarin, bën politikanin etj. Ska konfliktu, përkundërsi. Luan Laze, edhe ky është analisti i emisionit. Zoti ministër, unë si qytetar dhe gazetar e mirëprita emërimin tuaj në këtë detyrë, por ngjarjet e fundit ma vënë në dyshim panshmërinë tuaj politike. Konkretisht përdorimi i mjeteve helmuese për protestuesit dhe deklaratat politike mbi protestat. A janë morale dhe profesionale për ju këto qëndrime dhe nëse do t'ju kërkojë nga kryeministri Rama, do të pranoni të ishit në listat për deputetën zgjedhjet e ardhshme? Shpesh herë shkruar bëhet një pyetje dhe ka një pritshmëri që unë do të jem në këtë pozicion apolitik. Në fakt, ky është pozicion politik dhe unë nëse do të isha apolitik, nuk do të ushtroj, do të funksionoj se këtu jam për të qenë politik, për të ushtruar një mandat qeverisës, po? Pra në këtë portofol, si ministri i brendshëm, dhe nuk kam ardhur për të qenë i paanshëm në kuptimin politik. As i anshëm jo. Por edhe pretendimi për të qenë i paanshëm kuptimin dhe i paanshëm me kë? Politik me kë? Dhe sigurisht që unë mundohem të jem profesionist dhe do të jem profesionist. Kam thënë edhe më parë, e them pra tani që partia vetme politike që kam sot është Shqipëria. Dhe kjo nuk më ngushton, më zgjeron atë kapacitetin për ta bërë detyrën time mirë, nuk e konsideroj si kufizim. Sigurisht që këtu në këtë pozicion qëndroj me mbështetjen politike të Partisë Socialiste, cilë ka dhënë votat në kuvend për mua, dhe kjo është pra një fakt që unë nuk mund të harroj dhe nuk mund të neglizhoj, të s'kam ardhur këtu nga i katapultuar nga një vullnet i tretë, po kam ardhur këtu si pjesë e një vullneti politik. Sigurisht nuk kam ushqyer aspirata politike në të kaluarën time, dhe akoma nuk mbaj gjallë aspirata politike në kuptimin e angazhimit partijak. Çka i takon së ardhmes, do t'ja lëj së ardhmes, unë nuk mund ta asta prestoj, asta qartë. Pranoj një opsion angazhimi partijak. Nuk e kam shtruar kurrë dhe s'e kam patur kurrë në agjendën time. Leonard Karaj, gazetar analist i emisionit, kohët e fundit ka një përplasje midis policisë dhe Federatës Shqiptare të Futbollit.
ku duket peshori janë anon ndjeshëm nga policia, duke qenë se në asnjë vend të Evropës policia nuk ruan rendin brenda stadiumeve, por vetëm jashtë saj. Por duke se federata si organizator e kampionatit është e paaftë për të bërë të mundur organizimin e kampionatit, a do t'i nënshtrohet ose jo shantazheve policia shtetit nga FSHF-ja dhe do të rikthehet në brendësitë të stadiumeve dhe në mënyrë që të rinisë kampionati, pyet Leonard Karaj? Jam ndjenjë të kësaj situatet krijuar, për fat keq. Jeni ndjenjë dhe ju besoj të përgjigjes që policia shtetit ka dhënë në raport me këtë, ku ka listuar një mori argumentesh të cilat justifikojnë pozicionin e policisë shtetit. Më vjen keq them që jemi në këtë situatë ku kampionati është ndërprer, një ndër atraksionet e rëndësishme të këtij vendi është ndërprer sot. Jo për fajin e policisë shtetit, e theksoj. Po natyrisht. Ashtak, jo për fajin e policisë shtetit. Sigurisht, policia shtetit nuk ndihet indiferente ndaj kësaj. Policia shtetit pra ndjen nevojën që vendi të ketë siguri, vendi të ketë një kuadër të mjaftueshëm sigurie që të zhvillohet jeta ekonomike, sociale, sportive, kulturore e tjera me radhë. A do të nështohet shantazhe? Sigurisht që jo. Policia shtetit. Po jo, shantazhe po futet brenda stadiumit, zoti. Pra policia një ka një perspektiv, aty ka një perspektiv ligjor, po, pra. I cili barrën e garantimit të sigurisë. E ka vetë federata? E ka federata, për arsye sepse përveç të tjera, përveç është një aktivitet i bukur, i pranueshëm, i dobishëm për shoqërinë e tjera, në fund fundit, futbolli është një industri fitimi. Pa diskutim. E cila prodhon të ardhurat të cilat nuk shkojnë tek policia e shtetit. Po shkojnë tek ata që organizojnë tek klubet e tek... Po si do funksionon kjo? Ne kemi, për, dhe do merrem. Kjo, pra nuk është, ne nuk i bijem kaq shkurt për të thënë që s'kemi detyrim ligjor në mbaroj punë. Jo, qartë, ne do futet policia brenda stadiumit? Ne do diskutojmë për të gjetur rrugë se si të kemi një kampionat i cili zhvillohet në kushte normale sigurie. Do të diskutojmë me Federatën Shqiptare. Se ligji thatë ju është shitiu, nuk mund ndryshohet ligji. Në qoftë se do të referohemi edhe thjesht ligjit, ne mbyllim diskutimin që këtu ose syim fare diskutim, për arsye se ligji nuk e ngarkon policinë e shtetit. Ndërkohë që federata duhet i dalin për zot vet veprimtarive që organizon ajo, ashtu siç duhet i dalin për zot vet shumë organizatorë veprimtarish të tjera, mbarëpadjes si veprimtarë. Është e njëjta. Është po. Në ka shumë. Po zgjidhja si doja do fillojë kampionati dhe ku do të qëndrojë policia? Kjo është pyetja. Ne do të kemi një diskutim javën e ardhshme, me cilin do ta drejtoj vetë kryeministri bashkë me federatë, do të jemi doni pranishin patjetër atje. Në kërkim të një zgjidhje e cila të jetë e pranueshme, e mundshme dhe e arsyeshme. Qartë. Zoti ministër përsëri Leonardi, arrestimet pas protestave, a është i kërcënim ndaj kujdo që proteston? A e dëmton kjo imazhin e policisë? Arrestimet ndaj protestave e para janë detyrim ligjor për vendosur drejtësi ndaj personave që ushtrojnë dhunë, që konsumojnë vepra penale. A janë kërcënim ndaj personave që protestojnë? Jo. Nuk kërcënojnë asnjë person që proteston. A janë kërcënim ndaj personave që përdorin dhunë? Po, janë kërcënim ndaj personave që përdorin dhunë. Ata duhet të dinë që në qoftë se ushtrojnë dhunë, do të llogarisin me një ballafaqim me procedimin penal në një të ardhmen caktuar, sot, nesër apo dhe pas nesër. Sigurisht janë dy kategori. Qytetarët, të cilët sillen si qytetarë, ushtrojnë drejtet e tyre demokratike kushtetuese për të protestuar, janë të mirë pritur nga në kuptimin e policisë shtetit. Policia shtetit nuk ka as edhe një gjë ndaj tyre. Por ndaj atyre që përdorin dhunë, policia shtetit është e detyruar të zbatoj ligjit. Se pastaj, gjithë të nodhe nesën nëse dikush ushtron dhunë ndaj dyqanit të ndatje. E themi që kjo është qytetari lirë. Qartë. Alen Xhelili, në kohën kur keni qenë këshilltar i kryeministit Rama, a mund të thoni një këshill apo mendim që i keni dhënë kryeministit dhe juve ju a ka marrë për bazë? Çfarë i keni sugjeruar dhe cili ka qenë reflektimi i tij? Një këshill. Sigurisht që unë kam shërbyer 5 vjet në atë funksion, kam dhënë shumë këshilla, por një po ju them, ka qenë momenti kur ne kemi ndryshuar strategjinë kundër kanabisit. Po? I kam punuar për hartimin e strategjisë së re. Kam drejtuar procesin e strategjisë së re, e cila çoi në këtë rezultatin që kemi tashmë evident parasyve. Ndjeni mirë për këtë, zoti Leshe? Ndjehem shumë mirë parasyve se arritëm të ndryshojmë strategji në thelb, ndryshe nga strategjit e më parshme, të cilat ishin strategji të drejtuara kundër bimëve. Ne bëmi strategji tjetër e cilë nuk merrej më me bimët,
po merrin me grupet, me rrjetet kriminale dhe me persona që kanë përgjegjësi për administrimin, me policët, me inspektorët e mjedisit, të pyjeve, kryepleqit e tjera tjera. Pra, nuk u morëm më me bimët, u morëm me njerëzit që kanë përgjegjësi në këtë fushë dhe arritëm një rezultat në një kohë shumë të shkurtër, arritëm që përfundimisht ta rrëzojmë këtë të keqet madhe që e ka lodhur Shqipërinë prej vitesh dhe tashmë ju besoj e keni ndjekur në edhe në veprimtarinë e fundit që patëm me Guardia di Finanza, u konfirmua përfundimisht që Shqipëria problemin e kanabisit e ka zgjidhur ndërkohë. Sigurisht që do jemi prapë me të njëjtin intensitet pune dhe vigjilence për të mbajtur në kontroll, për të mos lejuar asnjë mënyrë reaktivizimi apo çfarë do fenomeni që mund lidhet me të. Fatos Çoçoli pyet, po zoti ministri, po propononi të ndërtoni një profil policie evropiane perëndimore në këtë mision gati të pamundur ju personalisht. Sa po i pengon dhe po pengon në të ardhmen presioni partiak brenda Partisë Socialiste. Pra, sipas Fatos Çoçolit, kolegu Çoçoli thotë që ajo që un kuptoj është që përpjekjet tuaja janë se po ndërtoni një profil policie evropiane perëndimore dhe kjo është shumë e rëndësishme. Por sa të pamundur ose sa të vështirë u bën kjo dhe të ardhmen presioni partiak brenda Partisë Socialiste. Nuk ka një presion asnjë lloj presioni negativ nga Partia Socialiste në këtë drejtim. Këtë mund ta them shkurt dhe qartë. Çka ndodhi mos e ku të lënë ata janë si nuk ka asnjë lloj presioni, përkundër ka pas një mbështetje të grupit parlamentar të pa kushtuar. Se mos e bëjmë presioni direkt në polici ata se juve si indiferent, thonë ata se kush merret. Jo, nuk jam indiferent. Lutem mos e kuptoni këtë distancimin tim nga ndërhyrja në çështjet operacionale me indiferencë. Unë nuk jam indiferent, përkundër, jam shumë vigjilent ndaj gjithçka që ndodh në policinë e shtetit. Sigurisht kam dhe instrumentet për këtë. Kam një shërbim të tërë të kontrollit ose të çështjeve të brendshme dhe ankesave i cili kujdeset që policia të ruaj ato parametra të integritetit dhe të profesionalizmit, por më them këtë që objektivi im kryesor në këtë mandat të cilin kam marrë është modernizimi i policisë së shtetit. Fjala kyç, nëse do ta reduktoja të gjithë programin në një fjalë, është modernizimi, i cili në radhë parë do të thotë modernizimi i njerëzve, modernizim i infrastrukturës, modernizim i pajisjeve, modernizim i kuadrit ligjor. Dhe kemi filluar një proces intensiv tek modernizimi i njerëzve me Akademinë e Sigurisë. Ne synojmë që të tërheqim një brez të motivuar, të mirë arsimuar. Pse një ekselent do bëhet policë? Pse mos të bëhet? A kemi një përgjigje pse mos të bëhet? Pse të bëhet? Për arsye se... Se s'kemi pas ekselent të bëheshin policë. Po kemi ama, sot kemi. Dhe një gimnazist ekselent që bëhet... Kam fituar një bazë të madhë me vetën dhe me shumë skeptik në momenti që i hapëm kursin tani në Akademinë e Sigurisë, ku vendosëm kushte shumë të larta për pranim. Po? Pra vendosëm kushte për të pasur student që kanë mbaruar masterin me notë mesatare të bitet, kanë nivelin e gjuhës angleze po ashtu në këtë të ngjashëm, jo me letra, po të testuar, kanë kondicionin fizik po ashtu të lartë, e tjera tjera të rratë. Dhe na thanë që këto kushte ju nuk i kemi, ne nuk i kemi për magistraturën me këto standarde mesatare të tjera të rratë. Shumë të arsimuari pas kemi pas. Jo, kërkesat ishin të larta, por ama erdhën rreth 600 aplikantë. Po si ka mundësi, çka ka ndodhur? Shqipëria, besoj se Shqipëria ka djem dhe vajza shumë të mirë. E rëndësishme është të hapësh rrugën. Unë jam i bindur që po ju hapë rrugën, po i inkurajove. Dhe po krijoj besimin e tyre, ata e duan. Tani pse ke policia shtetit? Policia është një organ i cili punon me mend, më shumë se sa me muskul. Dhe ne i kemi ftuar këta për të bërë pjesë e strukturave të hetimit. Hetimi është gjithçka çështje inteligjence njerëzore. Dhe ofron sfidë të madhe, ofron tek kënaqësi të madhe. Në kuptimin e përmbushjes së një ambicie profesionale që një njeri mund të ketë. Ai, si që thashtë dhe fjallë që pa ta ditë ati këtë akademie, pra ta djemë dhe vajzët, një ndoj që me shumë mendje. Sfidon edhe mendjen, edhe zemrën, por edhe trupin, pra puna në policinë e shtetit. Përse jo? Dhe fakti që ata vinë, është provë e qartë që këtu ka mësi, ne mund të bëjmë diçka për ta modernizuar policinë e shtetit shqiptar, edhe du të dimë që në qofë se ne modernizojmë policinë tonë, që
ne kemi bërë një shërbim të jashtëzakonshëm të armës tonë. Do t'i harrojmë të gjitha ne, pa patur një mbrojtje të qartë sigurie, pa patur një instrument të besueshëm në shërbim të drejtave tona si qytetar, ne smutezim përpara. Dhe ngajherë indiferenca jonë ndaj policisë që mundohemi të e quajmë çështje të huaj, na kthehet në zhgënjim dhe habi kur ajo s'funksionon, atë ditë kur ne e duam që të funksionojë. Po që mos na ndodhë kjo që na lërë në balë të policia ditën kur duhet, duhet që të investojmë tani në modernizim. Dhe unë besoj fort që të rritë e këti vendi kanë arsyet mjaftueshme që të bëhen pjesë e saj. Është më mirë të jesh pjesë një organizate me 10,000 veta, se sa pjesë një organizate me 3 veta. Pavarësisht se aty mund të fitosh 5 lekë më tepër. Okej. Fejzo Subashi, zoti ministër, a ekziston një mosprëputhje midis masave të shumta në armatim, logjistik, si dhe forcat dhe repartet që policia ka në raport me numrin e protestuesve? Në raport me numrin e protestuesve nuk numërohen armët fare. Armët nuk janë opsion. Jo, pjesë e logjistikës. Po fare hiç. Armët nuk janë opsion. Fare, s'ka. Fare. Armët, ne kemi thënë, zero viktimë. Zero viktimë do thotë zero opsion për të patur armë, qoftë edhe në paskohë. Nuk është. Turmat, qytetarët, protestuesit që ushtrojnë drejtet e tyre demokratike, duhet të përballen me polici e cila nuk është e armatosur. Dhe kjo është e qartë. Ne nuk kemi ndërmend dhe nuk ka shans që ne të mendojmë, jo të mendojmë, por armë në ballafaqime me protestues. Në ballafaqime me protestues e parë është mendje, është arsye, është thirrje, është fjala e cila besojmë që jep. Ju keni vënë re që ne kemi përdorur në këto protestet e fundit, kemi përdorur bërë thirrje, kemi përdorur foni me të cilat kemi... I kujtë është a i zërë atje? I punës të policisë nuk u di si kujtë është. Keni parat lemi, ke lezurat lemi, që a i zërë është i ministrit Leshej? Zërë i ministrit. Se këtë gjurë edhe? Po jo, thash, nuk kam kohë. Sinqerisht nuk kam kohë. Sa kam qeshur, sa kam qeshur kërë kërë lezurat lemi? Ky është zëri ministrit të brëndshëm. Nga njëherë ky vend i ynë duket si një vend ku absurditeti më i madh thuhet me seriozitetin më të lartë. Por nuk është vërtet. Vërtet se keni lexuar këtë? Absolutisht. Ti betohem që asë kam dëgjuar të. Por kam fjalën që ne jemi përpjekur dhe që të dialogojmë në çdo çast, të përdorim fjalën si mjet komunikimi, jo armë. Dhuna është e verbë. Dhuna nuk sjell asgjë. Ne duam të shlyhem nga koka pamjet e të mërshme të 21 janarit. Ne nuk mund të prodhojmë gjak në rrugë të këti vendi me shqiptarës. Për qëfar? Për karikën e kujtë? Për asgjë. Êshtë e pa justifikueshme, është e opcion i pa mundur, i pa pranush. Pra ne i them që mos të shqetësohet për raportet e forcave, ne nuk bëjmë raportet e forcave me qytetarët dhe mundohemi të gjejmë dialog, komunikim dhe kërkojmë bashkëpunimin e tyre që protesta tyre të funksionojnë mirë dhe të qojnë në përbushin e aspiratave të tyre pa dëmtuar asnjë jetë shqiptare. Për të mbyllur këtë pjesë, është një pyetje tjetër e Luan Lazit, cili thotë shumë interesante. Hugo ka një thënie për Bonapartin, kur perandori emëron në krye të kabinetit njerëz të afërt si ministra, punët pritën të jenë jo ligjore. A jeni ndërgjegjshëm, zoti ministri, që imazhi juaj po përdoret nga kryeminist Rama për të mbajtur pushtetin e tij personal? Jo, jam mirë që të citon Bonapartin, se është një nga ato gjeneralët e mëdhej të cilin e kam studiuar dhe e pëlqej si model, pa për kohën e tij. Natyrisht. Sigurisht, unë po ashtu i besoj faktit që punët nuk bën me njerëz të afërt. Njerëz të afërt janë për në shtëpi, janë për në darkë, janë për në dasëm, janë për piknik. Në punë do të jenë njerëz që bëjnë punën. Dhe këtu është, madje, raporti me zotin Rama është prove asaj që nuk punohet me njerëz të afërt. Nuk jam njerëz i afërt me zotin Rama, jam njohur shumë vonë dhe nuk kam patur me të, dhe ende nuk kam, në një raport personal, përveç një raporti shumë të mirë profesional pune. Sa e ndit ju mirë kryeminist Rama në telefon? Dhe po të njëjtë gjë kam me njerëz të mi. Do të shihni njerëz të mi që kam emëruar këtu, pak që kam emëruar, po thuj se janë gjithë njerëz që i kam njohur për herë të parë në këtë zyrë. Pra nuk kam asnjë njohur të vjetër që kam thirrur këtu. Kam misi pa fundën. Thashë, ministri i brendshëm i Gjermanisë që punon në zyrën e ministrit të brendshëm të Shqipërisë. Por po të shihni, të njerëzit, qoftë kabinetim, qoftë 2-3 emërime të rëndësishme që kam bërë, 2-3, jo shumë, se s'kam për ndryshime të ndaja njerëzore dhe s'kam ndërmend të merrem me këtë. Janë njerëz të cilët i kam njohur për herë të parë këtu, por ama
në kuptimin njohja personale, nëse jam kujdesur thellë që të jenë njerëz me integritet, me profesionalizëm, por nuk kërkoj njerëz që kanë lojalitet personal ndaj meje. Mua nuk më vlen lojalitetet personale. Për mua njerëzit bashkëpunëtorët e mi duhet të kenë lojalitet ndaj kushtetutës së Shqipërisë, ndaj qytetarëve të këtij vendi, ndaj Shqipërisë e tillë. Ata që i besojnë Shqipërisë, kushtetutës së saj, qytetarëve të saj, janë njerëzit miq e mi më të mirë. Publicitet për të kaluar pjesën e fundit. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Zotë Ministrë, në fakt kam disa pyetje që kalojnë nga njëra fushë në fushën tjetër, po besoj janë interesante për publikun. Dhe pyetja e parë te kjo te ky blok i fundit të pyetjeve lidhet me shkrimtarin Ismail Kadare. Rrallë ndodh që gjeniu i letrave shqipe të bëjë një përcaktim dhe një vlerësim për dikë, por këtë e ka bërë publikisht kryenisi Rama, i cili ka thënë që për të parë emrin e Sandër Lleshët mua më ka përmendur dhe më ka vlerësuar shkrimtari Ismail Kadare. Gjatë kohës që keni marrë, nga momenti që keni marrë detyrën deri më sot, a keni kontaktuar me shkrimtarin Ismail Kadare? Sparë të thoshe që është pjesë e fatit, njeriu ka dhe fat në jetën e tij. Për mua është pjesë e fatit që e kam njohur dhe kam miqësinë e tij. Ashtu si besoj është fat për ne që kemi një shkrimtar të tillë i cili shkruan letërsi të nivelit botëror në gjuhën e vogël shqipe. Nuk kam patur shumë mundësi gjatë kësaj periudhe, ka qenë një periudhë shumë intensive për mua, e cila më ka marrë shumë kohë. Dhe fakti që nuk ka qenë në Shqipëri këtë periudhë më ka bërë pamundur që të kontaktoj drejt për drejt me të, por shpresoj që në javën e vijim të kemi takim për arsye se do të kemi një vizitë zyrtare në Francë dhe shpresoj që në kuadër të këtij takimi të kemi mundësinë ta takoj edhe njëherë zotin Kadare. Zoti Kadare është prehur në situata të tilla si kjo e sotme që mua mbetet gjithmonë mendi një shprehje e tij, Shqipëria i ngjan trupit që nuk i ikin ethellët. Çfarë do t'i thosh Zotit Kadare kur ta takosh? Sa i e ka në mendje këtë? Me këtë situatë që po kalon Shqipëria. Se çfarë do të them nuk e di, po do mendohem që të gjej një përgjigje se ende nuk e kam edhe vetë një përgjigje për këtë ethën me cilën po është gjetje bukur tani. Po ethja është si duket një pjesë trupi që nuk i ikin ethet. Bukur, s'ka se thot do të më mirë. Jo, s'mund të s'mund të thuat më mirë, dhe ai është një person që Shqipëria e njeh më mirë se sa ne të gjithë sepse ai e ka lidhur gjithë ekzistencën e tij me Shqipërinë dhe me shqipen, me gjuhën e saj. Kështu që po nuk e di se çfarë do të thotë. Zoti Ministri, ju jeni besimtar katolik praktikant. Ka një moment që jeni lutur gjatë detyrës së ministrit brendshëm për diçka që është në dobi të vendit? Jo. Ne lutjet nuk janë publike. Nuk janë çështje, nuk janë pjesë e publikës, por nëse sigurisht ti ishim për një moment një vend nga ato vende të tjera që organizojnë lutje shumë publike. Po edhe politika u bë thirrje qytetarëve që të bëjnë një lutje. Keni parë pa politikanë tanë që shkojnë në Amerikë për të bërë lutje në Amerikë. Bëhet një mëngjes i lutjeve. Po ta s'bën këtu. Po s'bën këtu. s'bën këtu. Mbas edhe bëjnë, po domethënë që mbase ka nevojë edhe për një lutje publike këtu. Lutja kryesore që ne duhet të kemi sot është të kemi të na kthjellohet arsyeja për të bërë më të mirën për vendin dhe për veten tonë. Na duhet arsye. Arsye e kthjellët për të ardhmen tonë. Por kaq besoj nuk mund të hy më thellë në këtë në çështjen e besimit sepse duhet që besimi të ngjelet edhe tek pjesa e brendshme së secilit dhe nuk kur filloi bëhet publik besimi kam frikë se mbaron të qenë besim pastaj. Zot ministër, në fakt ne u fokusuam edhe në intervistë, po edhe vendi në këtë kohë për shkak të protestave është i lidhur me këtë, po situata kriminale në vend si është? Jeni kënaqur me atë që quhet luftë ndaj sidomos organizatave kriminale, sepse për hir të vërtetës opinioni është vendi i ni që numri i rastëve ka rënë ndjeshëm. Dhe kjo nuk është më ai problemi që kemi pasur për para 3, 4 apo 5 viteve. Por impenjative tani dhe e rëndësishme është lufta ndaj krimit të organizuar që Shqipëria natyrisht e ka problem të madh dhe më shumë se sa kaq lidhjet e politikës me krimin organizuar. Sigurisht që lufta kundër krimit të organizuar është edhe nëse do të
konsultoni edhe një dokument strategjik që kam nxjerrë në cilësinë e ministrit, prioritetet kryesore të Ministrisë së Brendshme. Po. Fillon me këtë si objektiv dhe prioriteti numër 1 i punës time si ministri i Brendshëm është lufta kundër krimit të organizuar, e cila mbetet edhe sfida e radhës, e cila mbetet edhe kali betejës edhe në përpjekjen tonë, qoftë për të krijuar një mjedis edhe më sigurt në Shqipëri, qoftë edhe për të justifikuar besimin që duhet të kenë partnerët tanë për të hapur rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Është shumë e rëndësishme këtë punë. Është bërë një punë e rëndësishme në këto vite dhe tashmë jemi në një fazë të intensifikimit të mëtejshëm të saj. Intensifikimit cili vjen qoftë në rritje kapaciteteve që ne po bëjmë në mënyrë të ndjeshme në fushën e luftës kundër krimit të organizuar në vend, akademia policisë, kapacitetet e policisë kriminale, krimi ekonomik, pastrimi parave, krimi kompjuterik, e shumë fusha tjera ku ne po shtojmë kapacitetet, pra po shtojmë ekspertizëm, po investojmë e tjera me radhë. Pastaj ka dhe një aspekt operacional, përmes organizimit të task forces, forca ligjit, strukturave tjera të cilat janë të dedikuar për luftën ndaj rrjeteve dhe grupeve kriminale, po arrihen rezultate për ditë. Në fakt kemi për ditë lajme të rëndësishme, të cilat nuk e kemi bërë shumë publicitet, por po të jeni të vëmendshëm të ndiqni se çka ndodhur. Po ti di, po ti di Endri Fuga këto, thotë pse s'i keni bërë publicitet? Po edhe Fuga është ai ndjek punën e tij, ndjek punën time. Unë kam detyrën që ishte me humor kjo se kemi kam detyrën që bashkë me policinë e shtetit të prodhojmë argumente, të prodhojmë tregus në luftën kundër krimit të organizuar. Në qoftë se do të shihni, do të shihni që ka patur ose ka në mënyrë të rregullt operacione të suksesshme me rezultate shumë të rëndësishme në luftën kundër rrjeteve dhe grupeve kriminale, edhe në bashkëpunim me partnerët. Ka patur disa të tjera në bashkëpunim me amerikanë, me italianë, me të tjerë që tregojnë jo vetëm rritjen edhe seriozitetin e punës policisë së shtetit, por edhe rritjen e besimit të partnerëve tanë, të cilët tashmë janë atë fazë sa që nuk kursen informacionit. Gjithmonë në luftën kundër krimit është ndarja informacionit. Janë kursyer ndoshta dikur për të ndarë informacionin se kishin merakun e rrjedhjes të humbjes të. Po, kjo është vërtet. Kjo nuk ka ndodhur. Është një tregus shumë i rëndësishëm i faktit që ne nuk po na rrjedh informacion në operacionet e rëndësishme që bëjmë kundër rrjeteve shumë të strukturuara kriminale, gjë që tregon ka besim, ka dhe integritet të strukturave tona, të cilat janë të motivuar, duhet dhe motivim, duhet inkurajimi tyre, duhet që ata të ndihen të sigurt që askush nuk është na negabuar. Dhe kjo ka ndodhur. Madje ka ndodhur diçka dhe po shtohet shumë informacion qytetar. Ne kemi kërkuar informacion. Ne kërkojmë pjesëmarrjen e qytetarëve për arsye se siguria është diçka aq e madhe sa nuk. Ku shkoni më shumë informacionin qytetar te ai qytetari digital i Sali Berishës apo te policia? Jo, informacioni vjen tek policia e shtetit. Tek ai digitali pas sa kalojnë gjëra tjera ju keni pas si puna atit kanabis i djeshëm. Ai është informacioni. Ai kanabis i bashkë me. Po ka pasur dhe raste prit vërtet zoti ministri që kanë qenë shumë të saktë. Po shembull. Po ai rasti i Krujës, do thënë ja saj vajzës nga denoncimi i Berishës ka dalë. I fushkrujës. Ne edhe ju jeni të lirë të besoni këto mite në thel informacionet e që ju përmendi janë të paktën të vonuara. Të paktën të vonuara, nuk po them gjë tjetër. Në prisi, jo, u bë publike thashë, nuk e dija e kishte policia. Por bëhet publike është tjetër gjë, ëh? Por edhe çfarë ka rezultuar? Jo, tani ishte një gjarje rënd, çado. Gjarje rënd patjetër, një gjarje rënd patjetër. Gjarje. Po ai e bëri publik i pari, nuk e ka bërë policia. Ndodhi gjarje edhe më të rënda. Policia shtetit nuk është përgjegjëse për ngjarjet, është përgjegjëse për reagimin e saj. Të reagimi absolutisht ka qenë korrekt dhe i fortë. Parandalimi është detyrë e gjithë shoqërisë. Parandalimi është detyrë e gjithë shoqërisë. Madje në radhë parë është detyrë e politikës. Dhe meqense jemi këtu, po. Dhuna inspirohet nga diskursi politik shumë. Diskursi politik i dhunshëm. Artikulimi i përditë i dhunës, i revolucionit, i armëve, i zvarritjet, i kërritjes, kur një shfarën këto, janë gjitha një loj ushqimi spiritual i dhunës. Për ta parandaluar dhunën dhe krimin duhet të kontribuojnë të gjithë. Parandalimi nuk është pjesë vetëm e policisë. Nuk mundet policia që të hyjë në një raport, po themi, vëllezërsh,
edhe të parandalojë një konflikt që mund të zhvillohet në një shtëpi caktuar aq më tepër kur flasim për një ndër policitë më të vogla në Europë në raport me popullsinë. Pra ne kemi një ndër policitë më të vogla në Europë në raport me popullsinë. Zotë ministre, si është marrëdhënia juaj me drejtorin e përgjithshëm Ardi Veliu? Marrëdhënia është shumë e mirë, marrëdhënia normale e ministrit me drejtorin e policisë. Si vlerësoni ju atë? E vlerësoj shumë pozitivisht për impenjimin, për seriozitetin dhe për devocionin që i ka për kryerjet e tyre. Se e bëj këtë pyetje që çdo ministri që ka ardhur e ka bër gjën e parë, ka ndërruar drejtorin e përgjithshëm se ashtu është punë. Un besoj ke një formulë tjetër. Thash, nuk besoj tek lojalitetet personale, besoj tek përsa ko njerëzit janë besnik ndaj ligjit të kushtetutës, janë edhe besnik te mi. Kështu që nuk i hy fare këtë diskutimi. Po emrimeve në polici, zotë ministre, që të themi që ministri nuk ka djeni për drejtor, drejtorish, për... Sepse ajo që është për të përshëndetur dhe për të thënë dhe unë se kam fare kompleksin të them, këthimin polici në detyrat larta të Muhamet Rumullakut dhe Tonin Vocaj, me të vërtet, unë e kam bërë dhe një shkrim, është një gjarje për të përshëndetur, një vendim për të përshëndetur dhe e u them publikisht këtë gjë. Specialistë policistë si ata që janë të pa kontestuar nga asnjë ish drejtues policie dhe forcë politike dhe nuk duhet të rrinim jashtë policisë. Çfarë ndodh me emërimet konkretisht dhe si u prit ky në polici vet këto dy emërime? Ja, në radhë parë do të themi diçka që besoj është më e rëndësishme. Policia meriton respekt. Meriton respekt sepse kështu duhet të jetë dhe ka nevojë edhe për një lloj mbështetje, nuk po them tash për të arritur në një term kështu eufemik për thënë dashurinë e publikut apo por ka nevojë për mbështetje. Unë për veten time di një fakt, i cili më tronit fakti që kjo polici ka prodhuar një numër tragjikisht të lartë dëshmorësh në këto 20 sa vjet. Është vërtet. Si asnjë organizatë tjetër. Policia ka prodhuar dëshmorë, ka derdhur gjak, gjë që s'është tipike për polici. Policia nuk është strukturë ushtarake, luftarake që qëllimi arrihet me gjak edhe me luftë. Por kështu është kjo Shqipëria jonë e këtyre viteve e cila ka çuar në atë fakt që ne kemi humbur jetë njerëzore tragjikisht shumë, janë 224 dëshmorë policisë shtetit në këtë periudhë. Është tmerrsi shumë. Gjatë kësaj periudhe kam arritur t'i takoj të gjithë familjarët e këtyre. Të gjithë. I keni takuar? Këtu. Në kaq muaj keni takuar gjithë? Në kaq muaj, unë i kam takuar të gjithë, për arsye se besoj fort që në qovë se ne nuk arrim të vlerësojmë. Realisht, sinqerisht, pa buj. I kam takuar pa media, pa buj. Nuk kam... Po pra, se kjo gjë nuk është bërë publikë. Për një arsye të thjeshtë, duhet që të kuptojmë shpirtin e kësaj organizate. Në qovë se ne nuk e motivojmë policinë e shtetit për të bërë detyrën. Në qofë se ne nuk e kreditojmë atë me besimin tonë, me vlerësimin tonë, ajo kur nuk dhe arrije të kryje detyrën për cilën ne gjithë e paguaj. Sa i përket emrimeve, duhet të them që emrimeve, promovimin të rësi, gradimit, arsimit, janë çështje shumë të rëndësishme që ose e mbajnë gjatë kohezionin e kësaj, ose e shkatrojnë. Nuk ka gjë më të keqe se sa ndërhyrja, se sa promovimi i atij që se meriton, se sa pengimi e ati që e meriton. Për këtë arsye jam përpjekur dhe do t'jem për herë shumë i kujdesim në çdo lëvizje sa do të vogël, në mënyrë që mos të dekurajohen njerëzit për arsye të padrejtësisë, mos të dekurajohen punonjësit e policisë duke u vënë në krye njerëz pa integritet, ashtu si kundër nuk duhet të preket asnjë lloj marrëdhënie e cila mban gjallë. Kjo është organizata e cila tyre nuk janë organizata burokratike që funksionojnë me shkresa. Këto funksionojnë me besim. Dhe në qoftë se ne e cënojmë besimin e tyre tek njëri tjetri apo tek eprorët e tyre, përmes interferimeve nga lart, ne e shkatrojmë policinë e shtetit. Fatkeqësisht kjo ka qenë një traditë e keqe e krijuar në Shqipëri ku ndërhyrjet nga lart trajtimi i saj si një organizatë punësimi. Po që ndodhi që i kthyet? Jam shumë kurioz ta di këtë, se jam habitur. Juve nuk është se besoj keni pasur një njohje. Asnjë njohje, asnjëherë. I kam Po si i kthyet? Jam informuar dhe kam kërkuar opinione të sakta, të paanshme lidhur me profesionistët e policisë. Po.
më ka rezultuar që këta që përmendja dhe tjerë gëzojnë besim të pa kontestuar nga punës të policisë për integritetin dhe profesionalizmin e tyre. Dhe këto janë dy kriteret të cilat mua më... Kam vetëm të dy kriteret. Kam vetëm dy kriteret. Për fatë mirë nuk kam asë një loj rezerve njerëzisht të cilë duhet i akomodoj. Nuk kam asë një, asë njëri. Nuk kam asë njëri për të punësuar. Jam interesuar. S'ke një qënë gjajë, qënë hale, një komëshi që të vjenë atjetë zëderën. Shqiptar jemi, ja? Shqiptar jemi, por në të pikë ndoshtë nuk jam shqiptar. Nuk e... Shumë thash, ministri i brendshëm i Gjermanisë që është zyrën e... E refuzoj këtë mënyrë sjelli. E refuzoj këtë mënyrë sjelli. Kam nërhyrë vetëm për një rast personalisht, se u preka për një policë në Bihuskaj i cili kishtë qenë plagosur në një përpjekin Malakastër. Para disa ditësh. E vetëm nërhyrje nga lartë që kam borë, dhe besoj që zëtë përsejtë. Ishtë mbështetur... Ishte një person i plagosur në detyr, tre shoket ishin vrarë në detyr, dhe u informova gjatë tyre takimeve, me që rastit ti ishte rast që bote, dhe më thënë, ishte një rast i papratushëm, se ishte përjashtur nga policia për jatë dytë, pik, që ishte marrë më pak në një test, nërko që ishte derën disa pika gjaku të cilat nuk ishin marrë në konsiderat. Atëherë unë i kërkova drejtorit policisë, konsideroni dhe pikat e gjakut që ka derdhur ai zotëria atje, futeni në policisë shtetit të shërbej dhe ai, sepse është nderin e kësaj policie që të mbështetet e vlerat më të mirat saj. Dhe kjo është jetike, mos ndërhyrja për të sistemuar në punë, nuk është organizatë punësimi. Nuk është organizatë për punësuar njërës, është policia shtetit është një organizatë njërzish që kryje një mision shumë të lartë. Po kryeministri u ka ndërhyrë në njërë për emërimi? Aspak. Farë? Aspak dhe aspak. Okej. Zotë Ministrë, jeni ministri 63 në historinë në shtetë qiptarë, ministri brëndshëm. Se njekti nëmërë. Qeveria e Ismail Qemali, 63. Dhe të ambaj menë se jam dhe të tinje 63, kështu që dhe të ambaj menë. A, se bukur kjo, shumë bukur kjo. Pas rëzimit komunizmit, jeni ministri 26, se në këto 29 vjetë, dhe dhe nga... Dhe mesatarën, se pas logarit që ka mbërë, është një ministrë i brëndshëm që ndronë në detyrë mesatarisht një vit e një muaj. Rekordin e Mansa Amir Tahiri, gjithmonë mbas 90-s, me 3 vjetë e gjysë. Si parashikoni që do rrini vetë, sa do rrini vetë në detyrën e ministrit brëndshëm? Si është parashikime zbëj, do të rrini deri sot, kjo është parashikime që bëj. Se qarë në dhe nese, këto janë një mi faktor tjerë që nuk... Por, kam një gjëdhë që nuk jam i lidhur me këtë post përbes në një ambicje. Nuk kam luftuar për ta pasur këtë post, s'kam luftuar kur për ta pasur. Kështu që ditë sigur që edhe kur ta lërë, nuk do të kemë asë një doj breti apo brenge. Edhe marja ka qenë pa entuziasën, edhe largimin do tjetë pa dhe imbje. Kur do që tjetë. Se di sigur. Unë ju thashë, zoti ministrë, kjo dojtë dhe pyetja e fundit, që të 26 po thuaj se i kam intervistuar gjithë në këtë zyrë. Është një koincidencë, apo fati im, dhe u kam bërë të gjithë një pyetje, madje një ditë të ritransmetuam dhe si kështë pyetur Sajmir Tahirin kërë lërgua, dhe zotin Gjafa. Më rezultojnë që ministri brëndshëm ka ndjekur këtë trajektore, e merë me entuziasm, ju një pari që keni thënë që nuk e kam njësë me entuziasm, e merë me entuziasm, përcakton strategjit e luftës ndaj krimit, arrin kulmin kur opozita e përcakton të lidhur me krimin, me drogën, me trafiqet, dhe pasaj ikja largimi, shkarkimi, doreqja. Ju, si e parashikoni që do largoni nga kjo zyrë? Më falë që ju keni 4 muaj në detyrë? Ju thashë që kam ardhur pa entuziasm dhe do të largohem pa brengë. Kur do që tjetë pa brengë, nuk kam asë një dojë, jam i sigur për këtë. Edhe, sigurisht që ka një trajektore në këto, ju e thatë mirë, dhe që në përgjithësi punët faza parë në gjdo si përmari është entuziasmi. Pastaj ka i fazë dy që është këthjellimi. Pastaj është një fazë tre që është turbulimi. Pastaj është një fazë katër që është paniku. Pastaj është një fazë pesë që është kërkimi i fajtorëve.
Pastaj është një fazë gjashtë, është ndëshkimit pa fajshmëve, edhe kështu shkon vlasë nuk e pa. Po jo, ju ku jeni? Po në atë fazën e pare kam të kaluar, nuk e kam pas entuziasmin. Kështu që këtu e kam filluar disi në mënyrë jo tipike. Edhe nuk e di se si do shkoje kjo, në për qëfar fazë është do të shkoje. Por tek thjellimi, jam tek thjellimi, shpresoj që të mbetem tek thjellimi, pa u parën në faza tjera. Nuk është e thjesht, është sfidë, jashtëzakonisht e madhe. Dikush më ka thënë që është puna më e vështirë në Europë, më tha një miku im. Urime që ke punën më të vështirë në Europë. Të drejtë ka patur. Të drejtë. Dhe sigurisht që punët e vështira, domethënë nuk kryen vetëm. Dhe unë tash shpresoj që të kem ndihmën e jo të miqve, se miq nuk afroj, nuk kam miq afër, kuptimin miq personal, kam bashkëpunëtor, do të kem ndihmën e bashkëpunëtorëve. Shpresoj shumë tek dhima e publikut. Besoj që ne po arrim dal nga dal drejt niveli sensibilizimi qytetar për të kuptuar që ky është vendi ynë për bashkë. Ne jemi në të njëjtën varg dhe s'mund nuk ka mënyrë. Po i bëm vrim me varkës, do të mbytemi të gjithë. Është e mira është që ne të mundohemi që të gjithë, po çdo qytetar të mundohet që sa i varkë që i them, po i them në mënyrë metaforike Shqipëri duhet që të gjithë mundohemi ta mos ta çajmë, por ta mbajmë në gjendje të lundrohet drejt atij drejtimit ku shkojmë. Pra besoj shumë tek mbështetja e publikut. Kam indikacione që kjo po ndodh. Shoh sa shumë po shtohen njoftimet për incidente, për probleme ndryshme në fushën e sigurisë. Madje ishte para sa ditësh një njoftim që një qytetar raporton policisë që kishte parë dy veta me armë që dolën nga shtëpia natën dhe policia deli i kap. Ishin babë birë. Dhe pastaj po shifja kolegët tuaj edhe këtu media që thotë media me titull të madh. Spiuni merr në qafë babë birë. Dhe thosha, po mirë, rëndësi ka që të funksionojë qytetari, me median mund ta gjejmë atë, le të vazhdojnë edhe kështu. Do ta durojmë këtë sjellje, por rëndësi ka që qytetarët të investohen për sigurinë e tyre. Dhe unë besoj shumë që kjo mbështetje e qytetarëve është inkurajimi më i rëndësishëm që do të mbajë mua që mos të mrrike fazat e zhgënjimit apo të turbullimit që ju thash. Zoti Llesha, unë të falenderoj shumë për intervistën, ju uroj suksese të sinqerta në punën tuaj. Jam i bindur që ju këto që thoni nuk i thoni thjesht për teori, për populizëm, po shpresoj dhe jam i bindur për këtë dhe ju uroj vetëm suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë. Të nderuar teleshikues, kjo ishte misioni për sot, intervista me ministrin e Brendshëm zotin Sandër Lleshaj. Unë kam dhe një falënderim për Onus dhe Fjord për Naskën, për kravatën e personalizuar. Ky ishte misioni për sot, nga unë Ulan Qafoku, mirupafshim.